Shikues të Tribuna Channel, mirë mbrëma, faleminderit që jeni edhe sonte me ne. Një natë pas votimit, jemi me 12 qershor, gjatë gjithë ditës dje, Kosova ka votuar. Natyrisht janë nxjerrë edhe rezultatet preliminare, KQZ-ja ka publikuar tashmë numrimin, rezultatet nga numrimi 99.64% të votave, thuajse 100%, nuk pritet asnjë ndryshim i rezultatit në këto rrethana, ndërkohë rezultatet tashmë dihen. Siç e kemi thënë edhe gjatë ditës djeshme, kemi një fitues absolut tyre zgjedhjeve, që është lëvizja vetëvendosje, i vetmi subjekt që ka garuar si vetëm në këto zgjedhje, dhe kemi një fitues tjetër faktik, që është PDK, AK dhe Nisma. Gjatë ditës është raportuar sot edhe për numrin e deputetëve që do të merr secila parti politike dhe secili koalicion realisht. Jo parti politike ende nuk dihet sakt sot do të kenë brenda koalicioneve tyre. Partia Demokratike të Kosovës, AK-ja dhe Nisma, thuhet se do të ketë 39 deputet në kuvendin e Kosovës, 31 sosh do të ketë lëvizja vetëvendosje dhe 30 Lidhja Demokratike e Kosovës, AKR-ja dhe Alternativa e Kusari Lilës. Në këto rrethana, asnjëri prej këtyre koalicioneve, po flasim për pjesën shqiptare të deputetëve, nuk do të arrijë të ketë numrin e mjaftueshëm të votave për të konstituuar qeverinë e re. Apo futet Kosova në një krizë të re institucionale, cila do të jenë lëvizjet e brendshme politike, mund të kemi një përbashkim të forcave mes LDK-s, AKR-s dhe lëvizjes vetëvendosje në njërin anë, a do dalin nga koalicioni pan partitë që tashmë janë përbashkuar aty, si do zgjidhet i gjithë ky ngërç, që janë disa prej temave cilat ne do t'i bashkëbisedojmë me pjesën e rregullt panelit tonë, krahun tim të djathtë Burim Ramadani, faleminderit Burim, Mendo, Abazi, Donik Sallova, Bajrosh Morina, faleminderit që jeni edhe sonte bashkë. Donik, po e nis me ty, kemi një fitues absolut këtyre zgjedhjeve, është lëvizja vetëvendosje, përfundimisht fituesi më i madh, domethënë është rrit për afro 100.000 vota, nëse nuk gaboj, nëse domethënë rreth më tepër se 90.000 vota ka marrë vetëm në këto zgjedhje. Çka do thotë ky rezultat? Është një votë ndëshkuese e elektoratit të Kosovës, është një votë e natyralizuar në raport me vetëvendosjen, është një votë e cila u orientua, si thua, nga përbashkimi i këtyre koalicioneve, si interpreton? Padyshim, rezultati i zgjedhjeve të djeshme paraqet një tronditje në kuptimin pozitiv të fjalës, sepse për herë të parë, po themi, në mënyrë të dukshme, elektorati ka kërkuar ndryshime. Pra kjo çfarë ka ndodhur dje, nuk ka garantuar një rotacion formal, por ka bërë një revolucion. Pse ka bërë një revolucion? Sepse është thyer miti i cili ka ekzistuar më parë, që PDK-ja dhe LDK-ja janë parti politike pa të cilat s'mund të bëhet. Pra që janë parti politike të cilave askush s'mund të dalë përpara. Për LDK-n ky mit kishte filluar, po themi, të bie edhe më herët, por për PDK-n ishte akoma i theksuar. Çfarë na thot rezultati që kemi deri më tani, që po themi është edhe në një farë formë rezultati përfundimtar, sepse pak gjë mund ndryshoj deri te shpallja e rezultateve përfundimtare, do të thotë që një koalicion i madh, i cili pothuajse u afuti drejtërimën kundërshtarëve të vet në momentin kur u bë, e mori një rezultat që është shumë fish më i dobët se rezultati që këto parti e kishin arritur kur kishin ngaruar të vetme ose në formacione të ndara politike në vitin 2014. Ky formacion që priste që të arrinte mbi 300.000 vota, pra të shkonte të paktën te 40%, na del mangut me minus 100.000 vota, që do të thotë se është një rënje e madhe, dhe po të ishte ky rezultat dhe po të ndohet ky rezultat veç e veç, siç do ta shohim kur të përcaktohet faktikisht numri i deputetëve në dalje që të shohim në ekran edhe rezultatet nga KQZ-ja, pastaj do të kërkojnë përse të lënë komunën. Do të shohim se si subjekt politik që i takojnë logos së një partie politike, numri të vetëvendosjes do t'i takojë numri më i madh i deputetëve. Pra vetëvendosja si parti politike në kuvendin e Kosovës do ta ketë numrin më të madh të deputetëve. E dyta, trondjen e madhe të këtyre zgjedhjeve e ka psuar LDK-ja, e cila pavarësisht koalicionit disi dinak me AKR-n, nuk ka arritur t'i ruaj as votat që i kishte si e vetme
kur ishte në zgjedhjet e 2014-s, që do të thotë se ose AKR-ja ka qenë shumë modeste në kontributin e saj kundrejt LDK-s, ose LDK-ja vërtet e ka paguar shtrejnë çmimin e saj të bashkëqeverisjes me LDK-n dhe dalën se si ka dalë nga ky koalicion. Unë besoj që ky momentum i zgjedhjeve faktikisht ka treguar që votuesi në Kosovë më nuk është votues militant, edhe më nuk ka bastione në Kosovë. Por në Kosovë njerëzit kanë votuar, sepse duke pas parasysh që pjesëmarrja në zgjedhje nuk ishte dukshëm më e madhe se zgjedhjet e kaluara, tregon që kryesisht kemi pasur lëvizje të votuesve nga partitë politike. Pra më në Kosovë nuk kemi vota të barikaduara për të cilat mund të jemi të bindur 100% që na takojnë neve si parti, sepse me shumë gjas një numër i madh i votave i ka ikë PDK-s, një numër i madh i votave i ka ikë LDK-s, një numër i madh i votave i ka ikur edhe partive që u futën në këto koalicione dhe pikërisht ndoshta për shkak të bërjes së këtyre koalicioneve njerëzit janë revoltuar për shkak të mungesës së parimësisë së ndërtimit të tyre, për shkak të llogaritjeve krejt pragmatike dhe në interes të marrjes së pushtetit ka bërë që njerëzit ta votojnë vetëvendosjen përkundër propagandës së madhe që ishte bërë ndaj kësaj partie dhe ndaj kësaj lëvizje që kjo nuk e njeh shtetin, që kjo nuk e do shtetin e Kosovës, që kjo nuk i do simbolet, që kjo do të na fus në konflikt me miqtan ndërkombëtar, që kjo do të na hap konflikte e tjerë. Pra njerëzit përkundër krejt kësaj, po themi, propagande kryesisht të ushtruar nga partitë në pushtet, i besuan më shumë sinqeritetit dhe konsistencës së vetëvendosjes dhe programit të saj qeverisës, se sa që i besuan partive të cilat kanë qenë në pushtet. Tek e fundit, në rastin e vetëvendosjes, njerëzit kanë besuar në një diçka për ta parë se si është, ndërkaq në rastin e partive tjera, ata veç e kishin parë shumicën prej tyre se si ka qeverisur. Bajrësh, morrim krahun e majt fillimisht. Këta do duhet ishin ullën krahun e djathtë, po me që kemi një fituret, një partije me orientim të majtë, dhe po pajtuemi që është e vetë një fituret, me thonë po flasim për koalicione pas zgjedhore. Me qenë se këto koalicionet para zgjedhore nuk sollën ndonjë rezultat. Sidoqoftë, fillimisht më lejo të them një gjë që ka rënë sy edhe në debatet tona, po kam pas aty her pas here të shoh edhe në debate të tjera, duket se të gjithë ne, madje edhe disa analistë, opinionistë, gazetarë që kanë pas simpati për vetëvendosjen, jemi treguar ose shpirt ngushtë ose tepër modest, dhe gjithmonë kemi thënë se vetëvendosja do të ketë rritje prej 20, 15, 30, pak kush e ka përmend, por se do të ketë rritje 100%, besoj se këtë nuk e ka besuar as Doniku. Pra, pavarësisht nga kjo, po do me thonë askush, madje kam bindjen që edhe një numër i madh i zyrtarëve të vetëvendosjes nuk e kanë prit. Ata silleshin, e tham prom këtë studio që silleshin sikur në ëndër, praktikisht nuk i besonin atyre asaj që po ndodhte me ato rezultate vetëvendosje. Po sigurisht, po prandaj po them se vërtet kjo rritje është gati e pa imagjinueshme, madje edhe nga vetë drejtuesit e lartë vetëvendosjes. Por ja që ndodhi dhe për mendimin tim është mirë që ndodhi, dhe ajo që ndodhi dje është vërtet që kemi pas të gjithë janë humbës, pavarësisht që pani mund të krenohet me një 3-4% që ka më shumë, por është humbës si koalicion dhe ka vetëm një fitues dhe kjo është lëvizja vetëvendosje. Tash gjithçka mbetet e hapur në kuptimin e krijimit të koalicioneve, por gjithçka mbetet tepër e vështirë për krijimin e institucioneve, përkatësisht qeverisë Kosovës, për shkak se ka 3 grupacione përafërsisht të njëjtë, me numër që mund ndryshojnë 3-4 vetë deri në 5 deputet, por që nuk çojnë pesh krijimin e institucioneve, e ndërkaq do të ishte mrekullia, e mrekullinë e kam përmend në fillim debateve tona, do të ndodhet, ka ndodhur dje mrekullia, do duhet ndodhte mrekullia e dytë. E mrekullia e dytë do të ndodhte atëherë kur PDK dhe LDK do të shkonin në opozitë. Ndoshta teorikisht është pak e pamundshme të merren të gjëra, por praktikisht pasi ti shohim numrat e deputetëve dhe mbi gjitha numrat e partive që kanë qenë pjesë e koalicionit të parë dhe të dytë, mendoj se mund të mblidhet një shumicë mbi 50 e diçka vota shqiptare dhe kështu bashkë me minoritetet që është një obligim kushtetues, mund të krijohet qeveria e cila definitivisht Partinë Demokratike dhe Lidhjen Demokratike duhet me qenë në opozitë. Kemi parasysh, nëse
vetëvendosja merr 31 deputet. Duhet të jepej një shpërblim i vogël për sakrificën 10 vjeçare të Ramosh Haradinajt, dëshkimin e ka marrë sigurisht, që tjetë pjesë e kësaj lëvizje. Edhe diçka, ne kemi parë e kemi konstatuar gjithmonë se nisma nuk po bën fushat me këta. Unë jam masë i sigurt se nisma pas certifikimit të rezultatit dhe pasqyrës se sa deputet të ketë, nisma jo me një kom, po me 2 kom të është të vetëvendosja, dhe as me 2 kom, as me zemër nuk është më në Partinë Demokratike. Nëse më lidhen votat e AK-s, nismës, AKR-s, edhe eventualisht Mimozës ose Alternativës, atëherë vetëvendosja mund t'i bëj 51 vota, mbas edhe më shumë, vota shqiptare, në mënyrë që shumica shqiptare tjetë të shpreh kuvendi ose qeveria është me të shpreh vullnetin në shumicën shqiptare dhe kështu të krijohet një koalicion duke e lënë përfundimisht në opozit edhe PDK-n edhe LDK-n, sepse janë 2 partit në pushtet, të cilat mas gjatë janë pushtet, e 2 partit të cilët janë bashkëfajtore, cila njëra më shumë tjetër më pak, për gjithë këtë katrahur që kanë kriju në vendin tonë të 10 vjetë. Burim? Në fakt, nuk ka dilemë se rezultatet e kanë riorganizu skenën politike, do të shohim nëse një organizim e tillë do të jetë i qëndrueshëm për një kohë më të gjatë, sepse normalisht që këto rezultate duhet t'i marrin parasysh sigurisht se cila parti, se cili koalicion dhe se cili organizim politik për të se si duhet shkohet matutje. Si do qoftë jemi me një situatë në cilën definitivisht vota e pakënaqurve është korrur, është fituar në mënyrë briljante nga vetëvendosja, në identifikimin e saj si të vetmin opsion të grumbullimit njerëzve të pakënaqur dhe në këtë rafsh, në këtë vazhd, ne kemi të qartë se njerëzit e pakënaqur janë një numër i madh i qytetarëve të Kosovës. Dhe sigurisht në situatë të tillë, me aspektin e shifrave edhe e papritur, por në aspektin e frymës, ta themi meritore, për ndërtimin e një momentumi të ri, unë po besoj që është ndërtuar një momentum i ri në skenën politike, momentum i cili definitivisht do të jep konsekuenca ose rezultate, varësisht prej kampit ose varësisht prej qasjeve, për dikën do të jenë konsekuenca, për dikën do të jenë rezultate. Në politikë bërjen ose bërjen e politikës në vitet dhe jo pak vitet e ardhshme. Ajo që është tepër e qartë për mu, është se mënyra e vjetër e të bërit politikës nga ky moment ose nga ky momentum është dridh, është trondit dhe si i tillë duhet të ndryshoj në të 4 anët e Kosovës, ta themi, sepse një gjenerat e re është duke hyrë në treg ose në trup elektorale, në trup votuesish, dhe si e tillë normalisht që kërkon përgjigje të reja për çështjet e reja. Çka ndodh matutje? Sigurisht që është herët të spekulohet në kuptimin e kombinimeve të mundshme, sepse për këto duhet prit definitivisht listat e deputetëve, pastaj duhet prit aspektin procedural. Demokracia, sikur se e kemi qartë gjithë, është në përkthim të termave të ngushtë, është procedurë. Dhe procedura sigurisht që është përcaktohet sipas kushtetutës dhe në rastin e Kosovës e kemi edhe realisht 2 vendime ose akt gjykime të gjykatës kushtetuese, një në 1 korrekt 2014, kur presidenti atëhershme Jajoga i patë kërku shpjegim ose opinionin gjykatës kushtetuese për formimin e qeverisë, dhe një e kemi në shtator për zgjedhjen e kryetarit të parlamentit.
Që të dyja këto përcaktojnë procedura të qarta dhe të sakta, dhe si të tilla nuk i japin jashtëzakonisht hapësirë të madhe, ose nuk i japin hapësirë të madhe tentimeve të vlanit 2.0, ose versionit të ri të vlanit. Prandaj në këtë kuptim, në aspektin e një racionaliteti institucional, është këgja ma e qartë. Në kuptimin e eksperimentimit të vlanit 2.0, ose të skenarit Gruevski, sigurisht që do të pritet pasaj në periudhë jo e lehtë. Unë për vete, pres javë jo të lehta në kuptimin e ndërtimit të institucioneve, por se jam shumë i sigurt se institucionet do të ndërtohen, se qeveria do të ndërtohet, dhe nuk e besoj që do të shkohet sërish në zgjedhje të jashtëzakonshme, ose zgjedhje për shkak të mos ndërtimit të qeverisë. Pyetja tash është se si do të ndërtohet qeveria. Është e qartë dy premisa kryesore. Nëse mirë kjo shifra që dha demokracia në veprim që do të ketë vetëm 39 deputet PDK-AK nisma, i bie që edhe në rrethonat ku nuk do ta kundërshtonte fare lista serbe zgjedhjen e zotit Haradinaj për kryeministër, ata të mos kenë votat, më thonë, ose të kenë fiks 59 deputet, ndërsa duhen 61 deputet. Janë dy premisa të ndërtimit të institucioneve, premisa bazike. Premisa por është se ka një koalicion që ka dalë i pari. Dhe topi i parë për të luajtur është e koalicioni PAN. Kjo është premisa parë. Premisa dytë është se ka pasur në vitin 2014 një vlan i cili nuk ka pasur sukses. Vetëm ka qenë një periudhë rreth 6 mujore. Pra po e them, e kam thonë edhe më herë studio, e kam thonë edhe në vitin 2014, e besoj që atëherë do të ishte mirë të realizohej projekti vlan, nuk është realizu. Aspektin procedural të asaj pjese e kemi të njohur. A mund të ndodhë sërish? Mund ndodhë. Por a mund të ketë rezultatin e njëjtë? Po më duket që do të ketë rezultatin e njëjtë. Pra këto janë dy premisat bazike. E para, topi për të luajtur është e pani, e dyta është vlani është një situatë e parashikuar. Pra ka ndodhur një herë, a do të ndodhë sërish? Borim, ti po merresh me interpretimin e gjykatës kushtetuese, ndërkaq që koha kur është interpretu neni 95 i gjykatës kushtetuese, nuk ka ndryshuar, por ka mbetë kushtetuta e njëjtë, dhe pika 4 e kustetutës të NSH-it qartësisht e thotë se si shkon procedura e zgjedhjes qeverisë nga presidenti. Përshkrimi i aktvendimit të gjykatës të parashikueshme. Se ka dy akt gjykimit të gjykatës kushtetuese. Po, Enver Hasani e ka përshkruar presidentit ose presidentes në atë kohë vullnetin e mirë ose jo të saj për me vazhdu procedurën. Por diskrecion, dhe se një përshkrim. Po dhe diskresion. Po mirë, por pika 4 e nenit 95 e kujna? E Kushtetutës së Republikës së Kosovës, akti më i lartë juridik, jo të lutem, është akti më i lartë juridik. Po na jemi organ që interpretojmë. Unë edhe atëherë kam qenë e komendu që gjykata kushtetuese e ka interpretuar gabim. Nuk flasim për interpretim, flasim për respektim. Po dhe neni pika 4. Interpretimin e ban gjykata jo ne në studio. Pika 4. Kjo është dallimi. Pika 4. Po ti e të interpretu kushtetutën. Jo, po e lexojmë. Interpretimin na e lexojmë, po interpretimin e ka dhënë gjykata kushtetuese. Por respektimi i gjykatës kushtetuese, por respektimi i gjykatës kushtetuese i pikës nenit 95, kushtetuta sa interpretimit. Jo, i respektimin, ka obligim kushtetues, çdo institucion përfshirë këtu presidentin që ta respektoj kustetutën. Nëse presidenti nuk i përmbahet, pikës 4, e cila decisivisht thotë se mandatari i parë ka 15 ditë dhe ka yoga, për që ato e ka kërkuar interpretim. Apo? Po sepse ndodhi ajo blokada institucionale kur nuk dije kush me zgjedh
kryetarin e kuvendit, kur Vlani bëri gabimin në hapa dhe zgjodhi kryetar kuvendi Isa Mustafën në emër të... Je gabim. Dëgjo, me 17 korrekt është zgjedh Isa Mustafa. Gjykata kushtetuese, këti që po i referona, e kanë nxjerrë vendim gjykimin me një korrekt, sepse presidenti Jahjoga, me njëherë pas zgjedhjeve, pas themelimit të Vlonit, i ka kërku interpretim kushtetues, gjykatës kushtetuese për mandatorin e qeverisë. Pastaj, pas 17 ditësh, është zgjedh Isa Mustafa, kryetari i kuvendit nga Vloni. Apo? Pastaj PDK-ja e ka dërguar rastin në gjykatë kushtetuese dhe jemi të folë tash për aktgjykimin tjetër. Janë dy situata. Biçat e interpretimin e parë. Mos sinqerisht, atëherë e kam thonë, prapë mendoj që interpretimi i tillë e ka pa mundsu rotacionin politik. Interpretim keqësisht politik që pengoj, nuk ka një tjetër. E pengoj, apo? Dhe në këtë studio, edhe ti e keni analizuar njëjtën situatë dhe ke thonë që po mos ishte interpretimi i gjykatës kushtetuese, Vloni do të bëhej. Apo? Dhe ka ndodhur interpretimi. Unë prap nuk po suggestionoj që nuk do të ndodhë sash. Por, një situatë, një skenar të vitit 2014 veç e kemi. A mund ndodhë sërish? Mund ndodhë. Mund të shënë vetëm diçka, jo nuk është vetë njëjtë. Fuqia mund tjetë rezultati një. Megjithatë do me pas parasysh që blokada e krijuar e Vlanit erdhi si pasojë e këmbguljes së Vlanit për ta pasur kryetarin e kuvendit. Dhe kur jemi te çështja kryetarit të kuvendit, sipas kodit zgjedhor dhe sipas asaj që ka interpretuar gjykata kushtetuese, subjekte politike konsiderohen ato të regjistruara para zgjedhjeve. Pra, dhe ato subjekte të regjistruara para zgjedhjeve që pasqyrohen në kuvend të Kosovës, kush është i pari për nga numri, konsiderohet subjekti që i takon kryetari i kuvendit. Dhe mbi këtë bazë, për shkak se marrëveshja e Vlanit e kishte përfshi dhe kryetarin e kuvendit, ndodhi pastaj edhe prishja e Vlanit, sepse po të tregojnë atë konsistente LDK-ja dhe t'ja zgjedhin kryetarin e kuvendit PDK-s, formimi i qeverisë nuk do të pengohej dot, sepse formimi i qeverisë përcaktohet e merr i pari, pastaj është në diskrecion e presidentit për të vlerësuar a ka shumicë parlamentare që t'ja japim të dytit mundësinë për ta formuar qeverinë. Kësaj radhe, unë besoj që nëse do të ketë koalicion pas zgjedhor, kush do të qoftë ai, por që nuk do të jetë nga pani, atëherë unë besoj që këta nuk kanë për të insistuar për ta marrë krejun e kuvendit, sepse kjo është e sqaruar, do të zgjedh kreju i kuvendit dhe të vazhdojnë procedura për zgjedhjen e qeverisë. Që LDK dhe vetëvendosi do ta votojnë Kadri Veselin? Zgjedhet kryeshia e kuvendit. Në fakt, kryetari i kuvendit. Jo, është e rregulluar. Kryetari i kuvendit, partia e dytë e jep. Megjithatë, në përgjithësi parlamenti duhet ta votojë kryetarin që propozon grupacioni më i madh politik, përveç në një rasti shumë eklatant, ai duhet votohet, sepse do jetë një spiker i seancave. Çështje hipotetike. Ai bie, këtu tash përbojmë për kështu se sigurisht ajo. Ai bie që Albin Kurti ta votoj Kadri Veselin. Jo, s'është thonë Albin Kurti. Jo, voton nëse do të më bëj kryeministër. Edhe po e votoj, unë besoj edhe po e votoj, nuk përbën problem këtë rast. Është procedurale. Respektim të është procedurale. Kuvendi duhet ta zgjidhë kryetarin. Jo, nëse kanë pak rezonim politik, edhe Albin Kurti, edhe LDK-ja, edhe gjitha tjerë, do duhej ta votonin kandidatin e panit. Këto zgjedhje janë për kuvendin e Kosovës, por nuk janë për kryetarin e kuvendit. Janë për kuvendin e Kosovës që përvon një mazhorancë e cila e bën një qeveri. Prandaj posti kryetarit të kuvendit për këtyre zgjedhjeve besoj unë do të dalë nga matematikat e përfshirjes së koalicioneve. Pra ne do të bëjmë koalicion. Presidenti mbeti jashtë, kryetari i kuvendit jashtë, ta flasin vetëm për qeveri. Prandaj gjërat janë më të qarta kësaj radhe sepse në marrëveshjen e Vlanit hynte kryetari i kuvendit si posti i LDK-s, kryeministri si posti i aleancës dhe këtu ndodhi ajo prishja. Për shkak se realisht LDK-ja mbetej kur u bë interpretimi i gjykatës kushtetuese, LDK-ja mbetej pa asnjë post. Ta dëgjojmë pak menduin se nuk e na fal mendu. Kjo çfarë po thot Bajrushi mirë, nashta shkon mirë më ndodh me mbledh deputet një kanë një për tonë kush janë pak kënaqur me bënje, po e din që në bazë këtij vendimi që ndej tash për folet në këtë fazën e parë është e pamundshme.
Kemi për shembull sot dy deklarata të dy nënkretarëve të PDK-s dhe të Lvizit të Vetëvendosit tash para pak çaste që Memli Krasniqi thotë që në të dyja rastet ne do të jemi mandatari i qeverisë. Domethënë edhe nëse të herën e parë nuk mujmë bë, herën e dytë do të jemi prapë ne nga presidenti të mandatuar për punën e qeverisë. Dhe tash një deklaratë e Dardan Sediut ku thotë e lus presidentin që mos veproj sipas tekeve dhe t'ia jap mandatimin atij partisë më të madhe së koalicionit, po të na jap neve si parti që kemi rritjen më të madhe. Domethënë kushtetuta nuk e njeh këtë kategori rritje më të madhe ose rritje më të vogël. Presidenti zhvillon konsultime me partitë politike. Qartë, do të komentoj deklaratat e këtyre dy nuk njeh kushtetuta kush u rrit më shumë në zgjedhje, po e njeh koalicionin ose partinë politike cila dele para në zgjedhje. Por presidenti është një person i cili duhet ta interpretojë në diskrecion momentumin politik, në kuptimin kur do t'i thras partitë politike dhe ta zonë do të shkojnë një koalicion vetëvendosje LDK. Ata do t'ja dorëzojnë presidentit një dokument ku i thonë ja ku i kemi 69 shkrime me të cilat ne garantojmë se do ta votojmë këtë person për kryetar të qeverisë. Dhe presidenti nuk mundet me shpërfill një vullnet të tillë të shprehur në mënyrë zyrtare pranë tij e t'ja jap. Ju po flisni sikur lëvizja vetëvendosje dhe ata janë marrë vesh. Po supozojmë ne. Ose po keni qef çështë. Jo, kemi qef. Okej. Ta është interesant. Jo, para praktikisht, do ta lexojmë, jo, do ta lexojmë me kushtetutës. Po po harroni që është edhe dikush tjetër i cili mund të më bëni ofertë na shtaj, që nuk refuzoj. Para zitueshme. Janë dy elemente. Sigur ka ndodhur tash me zotin Ramosh Haradinën kur e futën. Jo, dëgjoni kushtetutën se do shprehimisht. Interpretimi i gjykatës kushtetuese, pjesa e parë, dhe elementi i dytë janë se nganjëherë sikur po harrojmë. Ju kujtohen 4 kriteret e presidentes Jahjaga për qeverinë. Dhe sipas atyre 4 kritereve, ose 4 kriteret që i pa të ndërtu presidenti Jahjaga, kanë qenë pikërisht duke u bazu në këtë interpretim gjykatës kushtetuese se çka e bën diskrecionin e presidentit. Pra, një prej kritereve ka qenë numri i nënshkrimeve. Kanë qenë edhe 3 kritere tjera. Ka qenë atëherë përfshirja e minoriteteve në qeveri. Kategori kushtetuese, domosdoshme. Po pra, po. E rritshme, e mundshme. Në rregull. Atëherë ka qenë Të kush arrihet, po kush një interpretim i kësaj. Atëherë ka qenë rujtja e procesit përfshirësi të mirë dhe normalizim të raporteve me Serbinë, që në përkthim i bie vazhdimi i dialogut. Dhe ka insistuar dhe më herët me marrë këtë çështje në dialog. Edhe me Vlanin. Sidoqoftë ka insistuar që të bile tamam procesin udhëheqjes. Po në rregull dhe po tash vetëm po i them. Tek interpretimi i gjykatës kushtetuese në pikën E, këto janë kriteret të plotësueshme bërim. Në rregull dhe Po tash këtë kriterin po ti bërim lexoj se Po pra. Thuhet në pikën E, thuhet se nuk përjashtohet që presidenti i Republikës të vendosë të jep partisë ose koalicionit të parë edhe herën e dytë por kandidatin. nuk obligohet domosdoshmërisht. Sigurisht. Po jo, nuk obligohet. A dini nuk që obligohet, kemi po një nuk prani preshtohet. ndërkombëtare që mund të ndodhë Maqedonia. Unë e përmenda skenarin Gruevski thash, kështu që mos e merr se lajm ekskluziv që Jo, nuk e thash, sikur po sikur po e apostrofoni faktin që edhe te ne mund të vjeni emisorë amerikan. Personalisht nuk e besoj sepse besoj që varësisht prej listës që del, edhe mbamendjes ose kujtesës së vitit 2014, do të ndërtohet koalicioni pazgjedhor në këtë formë sikurse parafërsisht është ndërtu edhe në vitin 2014, por se normalisht mund ta bëj pak më fragile qeverinë. Dhe sigurisht që atëherë përgatitjet për zgjedhjet e ardhshme do të jenë jashtëzakonisht më interesante se sa që kanë qenë deri më tash. Unë nuk besoj se do të kemi provokim të zgjedhjeve të jashtëzakonshme, sepse nëse presidenti vendos që edhe një herë të jepet mandatari i dytë, nën kupton që shterën të gjitha mundësitë e krijimit të koalicioneve, unë po besoj që megjithatë ndoshta atëherë dorëzohet dikush. Mos besoj shumë. Ndoshta atëherë dorëzohet në dikush. vin interpretimi nga kjo pikë e gjykatës kushtetuese dhe thonë që presidenti nuk ka drejt që të nominoj ose të propozoj një kandidat për kryeministër pa pëlqimin e koalicionit fitues, në këtë rast pa pëlqimin e PDK-k nismës. Atëherë kjo është e pamundshme. Është zakonshme dhe do të kemi vetëvendosjen partitë parë. Mos i vendos dur në zjam që nuk dorëzohet dikush.
Unë e kam... Po jo, se ne po flasim për rrethonat Nëse a lëdon në lidhjen kemi demokratike, pas, thash dikush nuk thash si grupa, si partia. Si zgjidhet si çështje. Mirë, Berosh. Si zgjidhet si çështje, unë besoj Po, se... se janë 39, duhen minimalisht 41 deputet që kemi numra të mjaftueshëm për të si zgjidhet. për të zgjedhur qeveria. 2 deputet nuk janë shumë, Edhe për përshkim. po, edhe përgjigjen procedurale. Por aspekti përmbajtësor është Nëse tjetër. veçën pyetje 2. Jo, Me çfarë qeveria aspekti procedural, lista serbe të arzën, pastaj qeveria libie të arzën qeveria po sigurisht. Ishte një deklarat tash e listës sërbe që tha do të pengojmë ndryshimin e kufive të Republikës së Serbisë. Në demarkacion. Po demarkacionin, edhe kjo çështja e Kosovës se la trajtojnë ende pjesë saj dhe ndërtimin e ushtrisë. Tash kusho i gatshëm me marë përsipër listën serbe mrena me këto kushte. Ja, nuk besoj që duhet shpjegohet ashtu. Edhe çështja e ushtrisë, edhe çështja e demarkacionit. Kushtet të... Edhe çështja e ushtrisë, edhe çështja e demarkacionit nuk janë çështje të cilat duhet shihen pozit-opozit. Apo, nëse ka për me formu qeverinë duhen këta. Po, nuk lidhet domosdoshmërisht me qeverinë. Apo, e kemi diskutuar më herët, demarkacionin në verzionin e nënshkruar nuk kalon. Nuk ka se si të kalon. Apo, prandaj verzioni tjetër ndërtohet në mënyrë të përbashkët. Dhe për këto nuk s'kam pas asnjëherë dilemë për të zgjedhje. Tek ushtria, nga përfaqësuesit e nismës. Po kush ta kaloi tash? E kemi thënë anën tjetër që PDK-ja ndihmë sisor ka orkestruar ka thënë ne kemi zgjidhur çështjen e demarkacionit tashmë. Si di? Kush ta kaloi? Duhet 80 vota. Njësoj siç ka thënë edhe LDK. 80 vota, LDK dhe PDK tashmë nuk bojnë 80 vota. Qysh ta kaloj? Ky verzion është i vdekur i demarkacionit. Marrëveshja është e kam thënë këtë studio, edhe sikur Ramosh Haradinaj ta merr bajrakun për demarkacionin, kjo nuk kalon mo. Nuk besoj që kam e guxuar më marr dikush. Po jo, po në fakt, mosa kritike kundër këtij versioni ka fitu, apo kuptoni? Me ndryshime. Kështu që normalisht ky version është proceduralisht, po smunësh me ndryshu. Meqense se është marrëveshje ndërkombëtare. Por pas nëse shkon në gjykatë arbitrazhe dhe gjykata arbitrazhe do të ashtu votohet përkohësisht 2 ose 3 vjet. Është një version siç e dhan një grup deputetësh të Lidhjes Demokratike që ishin kundër demarkacionit, që thanë mund ta votojmë por me një kusht që pas 2 vite të çështja të shkojë. Ata këtu jemi të fol për mundësinë e koalicionit PDK-LDK. Bajrushi pishte sepse paktën një pikë kanë përbashkët. Jo, Bajrushi pishte dur zjarr për LDK-n, por unë në fund ditës besoj që do të ketë një koalicion PDK-LDK. Me marrëveshje për një 2 vjet qeverisje. Jo, nuk besoj, a dini pse? Po, edhe në këtë rrethonën e shtrejnë një pyetje mendo kush do të jetë kryeministër në atë qeveri. Ramosh Haradinaj do të jetë prapë kryeministër. Edhe unë besoj, po çështja absolutisht do të jetë Ramosh Haradinaj prapë kandidat. Para se të futesh në brenda është mirë që pastaj LDK-ja të hapë një të pamë, domethënë edhe ashtu po ka qenë Bajrushi, por nuk dihet me rezultatin që kemi marrë. Po jo, po flasim për një moral publik, mendon rrethonat që qeveri është zuprej PDK-s. Mendoj se moral politik dhe sot na nuk kena pas. Se më fal diçka. Me rezultatin që na kanë dhënë zgjedhjet. Dhe me këtë rënje masive të LDK-s. LDK-ja tashmë do të mendoj se si të mbjetoj në politikë dhe një futje në bashkëqeverisje me PDK-n do të thotë përfundimisht shkuarje drejt shuarjes, sepse unë besoj që mas pakti gjysa e grupit parlamentar komu largu fare nga partia, ose kom e themelu grup parlamentar vet, ose kom ju bashku një grupit jetë parlamentar, por unë besoj që kjo vot e qytetarëve të Kosovës ndaj LDK-s ishte ndëshkues për faktin që është fut në 2014. A nuk e mendon që nështë mund të jetë mbjetesë edhe futja në qeveri? LDK sepse LDK-ja ishte ashtu ku e programuar. Në fakt, nështë ka një qeverisje të mirë. LDK-ja vot. A mund të japë të shkurt megjithëse nuk kemi rezultat ende të më shumë. Jo, LDK-ja për nga numri deputetëve, LDK që do të mërrit tek 25-26% aty. Po aty ishte ka që 25% me AKR-n dhe me votat që ja ka sjellë Muza Kusari dhe Irdeta. Jo, nga rezultati 50.000 dhe LDK-ja, që janë shumë.
të pos parasysh që ka qenë ma poshtë se Jo, PDK. nga rezultati... Po analizojmë në rrethonat kur ende nuk dim saktë se sot deputet do të Parafërsisht, jo, ketë OKR-ja ose nëse Mimoza Kusori Dhe dikë kështë edhe deputet, pjesa. pra Jo, janë ata deputet. TLDK në gjërat më të qarta. Në Gjakov nuk ka rritje, po ka rënje. Nëse baza e alternatives është Gjakova, kjo do të thotë se nuk i ka ndihmu fare LDK-s në përmirësim të rezultatit. Në Ferizaj, vetëvendosje ka dalë para. LDK-ja nuk ka rritje, që nënkupton se as AKR-ja, as në Ferizaj nuk i ka ndihmu LDK-s. Në Prishtinë nuk ka rritje. Në Prishtinë nuk ka rritje, që nënkupton se as në Prishtinë nuk i ka ndihmu. Nuk i ka... Gjërat do të sqarohen. Po thonë 42.1% është lëvizja vetëvendosje në Prishtinë. LDK-ja, OKR-ja dhe alternativa janë 34.5, të më thonë është rrit vetëvendosja shumë më tepër në Prishtinë. 19.9% LDK-ja në shumë qytete është Partia Demokratike. Imagjinojeni, është Në- dyta dhe e Që treta. nënkupton se koalicioni AKR, alternativa nuk i ka ndihmu. Për mendimin Kush i tim, ka ndihmu këtu koalicioni? për mendimin tim, Kujt do ta shohim tash po. janë Nuk i tre ka ndihmu momente, askujt. janë 3 momente që Gjakov është 21.6% PDK-ja dhe OKR-ja nisma, 30.1% është lëvizja vetëvendosje që është në pozicionin e dytë, 23.8% është LDK-ja. po që ka rënje nga viti 2014. Natyrisht, po se në vitin 2014 kanë qenë dytë ose të Po parë. imagjinoje ti në Podujev, LDK-ja është para vetëvendosjes vetëm 2000 vota. Në Podujev, në bastionin e LDK-s. Sigurisht. Prandaj po them te rasti LDK-s, numri i deputetëve prej 30 i ka pasur edhe në 2014. Ka rënje Vetëvendosja është 31.6, fal Bajrosh. 31.6 në Podujev, 38.3 është LDK-ja Po, dhe OKR-ja. PDK-ja është Në 24%. nëntë qyteteve vetëvendosja është e para, shumë poshtë. Në nëntë qyteteve vetëvendosja është e pas para. bindjes time ndodhet tash LDK-ja. Zgjedhjet lokale janë në nëntor, apo në fillim nëntorit ose në fund të tetorit. E tëra lidhet tash jashtëzakonisht shumë me nivelin e, ta themi, performancës, për po ashtu edhe mbështetjes që partitë politike do të llogarisin për zgjedhjet lokale, apo jo. Në rastin e LDK-s është në vërtet ajo fjala hypsit vrova, zhdyrpsit E vrova. vjetër regjia. Pse? E Po para, kjo është e teoria zgjedhjet E lokale. vjetër heqeni këtë kusht. Është teza që hedh poshtë mundësinë e koalicionit të LDK-s me PDK-n, për ndryshe vetëm dëgjojmë analizën. edhe pak edhe me koalicion të lartë e kanë humbë shumë qytete. Para mendoni edhe një koalicion tjetër që do të ndodhte pastaj me LDK-n. Veç dëgjojmë analizën. Anë dhe ma mirë, fiton vetëvendosja Nëse nuk hyn në qeveri, Jo, ma mirë. Ma LDK-ja, mirë është. nëse nuk hyn LDK-ja në qeveri me panën, por tenton të ndërtoj vlonin 2.0 me vetëvendosjen, atëherë i bie që LDK-ja të humbë edhe këto komunat që i ka pothuajse, sepse në këto do ta merrte udhëheqjen vetëvendosja. Apo, ashtu kështu ka pasur ngritje të jashtëzakonshme. Ti po flet për koalicionet nivelit lokal? Për zgjedhje lokale jam të Parazgjedhore. fol. Jo për parazgjedhore. Nëse në nivel Koalicioni qendror tash i determinon LDK-ja rezultatet e ardhshme. vendoset në situatë të tillë, pra mos hy në qeveri, atëherë ka jashtëzakonisht problem me fituar të zgjedhjeve lokale. Po hyrja në qeveri e më shumë dhe e dëmton. Po dëgjoma. Nëse nuk hyn. Nëse hyn, po ashtu e dëmton. Pra për LDK-n situata e tillë është Koxha hypsit vrova, Ma zhdyrpsit mirë qeveri e vrova. ka LDK. Prandaj në situatë të tillë më mirë ka në qeveri. Jo. Po unë po e them. Pasojat e mendimin tim. kësaj rënje Mendimin janë tim, s'po e them qeverisja mendimin me tam. PDK-n dhe për mendimin Ja, tim s'ka lidhje hiç me LDK-n këtu. e ka Tu janë të paknaqurit, të rit, cilët ju kanë bashkangjitur. Vetëm të zëni në Anamorov rezultatet në Kamenic për shembull. Se edhe votuesit e PDK-s kanë votu vetë ka rënje LDK-ja në komunat, nuk ka po. çështje e të rinjve, ka rënje të votuesve. Para mendoni Po edhe kush të Kosova PDK-s ka qenë Edhe bastion PDK-s. i LDK-s që kandidati për kryetar e ka fitu që në rondën e parë madje me 60% Burime. ndërka tash të gjithë edhe para burimit, ndërka tash vetëvendosja Në del. Mitrovic E ka vetëvendosja fitu në lisaturën e kaluar ka pas 3 deputet asamblejës. Ushtri për 5 vota. 5 vota, jo 7 vota më falni ushtri. PDK-s e kanë ndëshku PDK-n. Edhe i LDK-s e kanë ndëshku I LDK-n. LDK-s LDK-n. Por PDK-ja në është proporcion dallimi shumë i madh. bindja ime është që
PDK-ja është ndëshku mas shumë të i votuesit vetë. Dhe votuesi vetë ka shku të vetëvendosja. Apo kupton? Po sigurisht është partia më e madhe. Dhe në këtë situatë, të dy partitë që kanë qenë në qeveri bashkë, 54.000 vota, 54.000 vota janë shpoll të pavlefshme. Kjo është KQZ-ja ka mbajtur një konferencë të veçantë sa i takon domethënë numrit të madh të flet votimeve të pavlefshme. Të votave të pavlefshme, kjo është të mashme. Në vitin 2017 me pas një numër kaq të madh votave të pavlefshme, flet që mund dikoj seriozisht këtë rezultat. Dhe jo vetëm në ku janë gjetë më shumë të këto vota, po që mund ta por nuk e kemi pasur rezultate kaq të madh. Rezultat në përqindje apet numri i konsiderueshëm i votave pavlefshme. Në Skënderaj dhe Ndranës kishte numër të konsiderueshëm vota pavlefshme. Sistemi zgjedhor është parafërsisht i njëjtë që prej vitit 2007. 10 vjetë sistem të njëjtë zgjedhor dhe pas 10 vjetë 9% të votave janë pavlefshme. Ku foj? Skënderaj dhe Ndranës për shembull Niveli i përgjithshëm i edukimit dhe mungesa e edukimit. Nëse ka vota pavlefshme Skënderaj dhe Ndranës, atëherë ka reagim me qëllim të votës ka në mënyrë proporcionale. lutem. Është votat e pavlefshme janë në mënyrë proporcionale. Kur analizojmë këtë kontekstin e gjendjes së LDK, se është shumë lehtë me thonë jo LDK-ja le të shkojnë në qeveri ose le të bashkohet me opozitën. LDK-ja është një parti që në një farë forme edhe kur ka qenë në qeverisje e ka pretendu vetën si një farë lloj edhe opozite, në kuptimin që ka pretendu që duke qenë dyta, gjithmonë në zgjedhje do të jetë alternativë përballë PDK-s. Por ne po shohim që pas 2014-s, pra pas futjes së saj në bashkëqeverisje me PDK-n, populli dhe votuesi edhe i LDK-s nuk e ka parë LDK-n si konkurentin kryesor të PDK-s dhe në këtë rast të PDK-AK-nismës. Prandaj, LDK-ja ka humbur shumë në këto zgjedhje dhe para qytetarëve më ajo nuk ka kredibilitet për të quajtur qoftë edhe kur rinë opozit si parti bardhëse ndryshimit, sepse ka dëshmuar disa herë që është fut për interesa partijake në bashkëqeverisje. Imagjinojeni të futet edhe kësaj radhe LDK-ja në bashkëqeverisje me PDK-n, unë besoj që kjo do të ishte padyshim fundi i kësaj partie politike. Do të shkonte në histori. Jo, Bajros desha të flas për komunat e Anamorovës. Nëse shkon edhe në rrezik është. Burem fal tu. Nëse shkon në vetvendosjen, pra ajo vendos me respektu vullnetin e qytetarëve për ndryshim, pra vendos votat e veta mja bashkangjit kësaj rritje galopante të opozitës që i morin u rrit mbi 15%. Jo të opozitës, veç të vetvendosjes. Vetvendosjes vendos mja bashku votat e veta, pra në një farë forme nuk ka rritje e opozitës. Që e ka bërë dikur dhe pastaj të ulet me vetvendosje në Tyrezë dhe të sheh cila është strategjia që LDK-ja të dalë më mirë në zgjedhje lokale. Të bëjnë marrëveshje edhe më marrëvesh këtë pikë. Nuk besoj që është çështja e majtës së djathës që kërkoni më tepër të me lëndë dikon në marrëveshje eventuale. Janë shkela të parimet e majtë të djathtë, ma nuk ka gjitha vjet e kuqe. Pastaj nuk kemi të fol edhe LDK-n dhe vetvendosjen qendra do t'i bashkonte. Dëgjoj, nuk kemi të fol për ndonjë ideologji konceptuale. Ndërlidhje konceptuale, ideologjike, programore, në cilat nëse jo ideologjia, jo programi, jo vullneti, përgjegjësia për me punu për shtetin. Po, përgjegjësia për me punu për shtetin, krejt më thonë kështu për shtetin. Interesi i Kosovës, interesi i shtetit, por mbi gjitha i bie që është interesi i qeverisjes. Kemi tepër qartë se qeveri do të ketë, institucionet do të ketë. Pra Kosova nuk e besoj që do të futet në interpretimin që dhe ti tak vendimit gjykatës kushtetuese. Po mos u bëj sigurt, mos u bëj sigurt. Do të bie që do të kemi zgjedhje të jashtëzakonshme. Po mund të jetë, po tek e fundit nuk është fundi i botës. Apo kupton? Po edhe ajo është e paraparë në kushtetutë, apo dhe fakti pse është paraparë në kushtetutë. Po të futemi prapë zgjedhjet parakoshme. Po prandaj rezultatin ta kemi ne tash. LDK-ja ose vetvendosja do ta bëjnë qeverinë me ponën. Apo kupton? Për të mos u futur në një rreth tjetër. Po edhe nëse u fut, çka ka lidhje? Është një situatë që është paraparë me kushtetutë. Po rezultati i një met qeshori, çka nën kupton për LDK-n? Bashkëqeverisje me PDK-n? Vazhdimi bashkëqeverisjes me PDK-n? A je sigurt që këta janë dënuar me edhe për votë PDK-n i bie njëjtë. LDK-n, po padyshim. Për mendimin tim, LDK-n e kanë shpëtuar nga një debakël më i madh 3 faktorë.
E para kandidimi i Abdullah Hotit, e jo Isha Kjo që ka një më Mustafas. fare. Më thonë me që kjo ka dëmtu shumë bile. Mirë, tash unë po jap mendimin tim. E para kandidimi i Abdullah Ka Hotit të vetin s'ka fitu. e ka shpëtu me gjithat, sepse Abdullah Hoti ka qenë një që i ka bashku rreth vetes, edhe ata të pakënaqësit, përfshirja në listë, sado që renditja ka qenë shumë e keqe, përfshirja në listë edhe të atyre të rebeluarve, ose kushtimisht të atyre që nuk e votuan koalicionin, pra Vjosa e Anton Quni e të tjerë. Megjithatë kjo është vot brenda votës së LDK-s. Po, e kanë pas ata. E kanë pas. E kanë pas, por ata mbetën E kanë pas dhe jenë prapë ka në keq. pas, jo, ka Mund pas shkon edhe më përfolje poshtë. që mund shkon edhe më poshtë. Jemi duke fol në Ka interpretime të informatave jo të konfirmuara, sepse duhet ta shohim. Nuk e dim akoma, po, padyshim. Ne po flasim ende në nivelin e duhet ta shohim sa ka dhënave marrë që kemi Korea, tash. sa ka marrë alternativa, sa ka marrë lëvizja për drejtësi. Jo, megjithatë, Jo, në kemi, tjetër. ja, Duhet bërim, ta ne shohim. kemi një pasqyrë, e kemi Gjakovën, e kemi Prishtinën dhe kemi Ferizajnë, që janë indikacione se me gjithat koalicionet e LDK-s nuk i shodhen a shumë Është vota. pasqyrë në cilën ne mund ndërtojmë interpretime spekulative, por jo interpretime të sakta. Apo, pasqyra e sakta është ku del Sigurisht. lista nga KCZ-ja. Po jo, në Ferizaj për shembull Bajrosh, Po unë nuk besoj se se ka rujt votën, nuk ka humbë Sa ka votën të marrë kërë në Ferizaj. PDK-ja, sa ka marrë AK-ja, sa ka marrë ka rujt Nisma, LDK-ja sa ka votën, marrë të tjera. por ka shtu votën vetëvendosja. LDK-ja me Humsi përforcimin madh më është të madh PDK-ja. Ferizaj. Këtë Labinot Tahirin, apo atë Labinot Tahirin Bjamin këngëtori. Po. Nëse me përforcimin më të madh të mundshëm. Një prej njerëzve më të votuar listë, thuhet ti. Po, nuk ka mujt me mri, Listën e LDK-s. ose nuk e ka mojt atë, atëherë Që do thot pak të një Labi Korea pas. Labia pas ka mojt votat O LDK. Korea. Po. Ka dhe bezet pacullin, sigurisht. sigurisht. Ka, edhe diçka do të bëjmë. Edhe një femër minimum Humbja 3, e madhe, ai hipotetikisht po këtu thonë ka në ndodhur 3 vot, tek 3 pani. deputet i ka a Korea tash. Mendo humbja e madhe këtu ka ndodhur tek pani. Pse? Sepse janë tri parti Po, 100.000 që kur vota, janë bashku, absolutisht, 100.000 vota kur janë janë aty. bashku pretendimet kanë qenë shumë më të mëdha. Po, pra. Pa dyshim që humbja e madhe është aty. 100.000 vota, Por ja, është unë besoj që krizë do ketë apo nuk do ketë, do varet shumë se si do të sillet ky koalicion. Nëse ky koalicion mendon që do t'i takojë këtij koalicioni që me vetëm 35% domosdoshmërisht ta bëjë qeverinë, atëherë do kemi krizë, por do kemi krizë të përgjithshme institucionale, sepse këtu duhet të ndërhyjë presidenti. Unë mendoj që nëse do të ketë koalicion pas zgjedhor, eventual, po e spekuloj mendo, vetëvendosje LDK, unë mendoj që këta duhet të tregohen bashkëpunues dhe ta konstituojnë kuvendin, t'i zgjedhin organet e tij dhe më pastaj të vazhdoj procedura për zgjedhjen e qeverisë, që unë mendoj presidenti e ka rastin të mos tregohet militant, tregohet që nuk është më presidenti PDK-s, por është presidenti i Kosovës dhe që e lexon rrethonat politike të Kosovës. Ta njoh pastaj edhe vetëvendosja presidenti i Republikës. Pra ky president padyshim që është bërë Njëri president vetëvendosjes po shtohen. me ngjyrë politike. Do të jetë kushti, Nga Korea dhe Nisma tashmë është e njohur. Presidenti s'ka parim donik. Ka ardhur koha të njihet. tani do ta vetëvendosja tani presidentin pastaj. Vetëvendosja e ka njohur presidenti në momentin që ka pranuar Zëri që nuk zgjedhjen. ndryshon ai sa kurçish. Në rregull ai. Çdo njeri vjen në një pozitë me një background. Po por më këto është për Tha interes. që vinte në pozitën e presidentit me një background shumë partijak dhe politik dhe militant. Dhe këtë background ai do ta ndryshoj, ta edhe bëjë më ka vetëvendosje presidencial. pak, menoj edhe Dhe këtë do të vetëvendosje. dëshmoj në këto zgjedhje sjellja e tij për ta ruajtur stabilitetin dhe qetësinë në vend, nëse do të ketë vullnet opozitar të shqiptarëve për ta krijuar një qeveri tjetër që e përjashton PDK-n në radhë të parë, se ne nuk e dim akoma qëndrimin e aleancës dhe qëndrimin e nismës. Pas konstituimit të kuvendit, unë besoj PDK-ja ka me tentuar me bloku listat e konstituimin e kuvendit. kandidatëve që kanë fituar. Sepse PDK-ja në momentin që do ta konstituoj kuvendin, do të lejoj mu konstitu kuvendi, PDK-ja opozitën e ka të garantuar. Për mendimin tim. Këja në asnjë Se formë kam del përpjekur. këtij koalicioni se e ka maksimumin pozitën e kryeministrit. Në asnjë rrethon tjetër Pozita e kryeministit e si ka votat. Po mirë, Kryeministri i vendit zgjidhet me votat në kuvend. Në po cili koalicioni jep Ramush Haradinaj tash pas zgjedhor prezident e kryeministrit? Asnjëri. Po pse me dalë prej aty? Ma mirë prej aty më të ndumë po xhelizë me dalë ne. Jemi në situatë këtë spekulative. Absolutisht është këtë spekulative. Sepse mos harroni Ama ka një rezultat burim, është një 35-34% i panit. E qartë? E qartë. 100 Prandaj po spekulojmë. Prandaj po spekulojmë se ky do të bëj me këtë, ky do të bëj fort.
Janë votat e diasporës. 100%. Bindja ime është Janë numëruar 100% votave. kujtesa institucionale e vitit 2014. 13.000. 13.000? 10.000 janë vetëvendosjes, minimum. Bindja ime është se kujtesa institucionale e vitit 2014 do ta përcaktoj krijimin e një situate ose qeverisë patentu me pas vlanin 2.0. A mund ndodh, unë nuk po i fus durë në gjemë, apo sepse janë ata që marrin vendime, partitë politike. Po, kjo është bindja ime, nuk do të ndodh përsëritja e vlanit. Unë jam i bindur për këtë, mund dalë totalisht gabim, pse? Sepse ata e vendosin. Sipas kombinimeve, matematikave, por ta heqim programeve, pra se s'po flasim për programe. Kombinimeve, matematikave, kalkulimeve, që dorën zemër është legjitime, apo është legjitime LDK-ja me qenë aqe i dhuruar edhe me mbajt hidhrimin, apo është legjitime vetëvendosja me mbajt të njëjtin qëndrim në raport me mundësin e futjes në pan. Po është legjitime që një pjesë e deputetëve qoftë individualisht me ndru kamp. Apo, është legjitime. Si pas bindjes tyre, e cila e nënkupton mundësinë e krijimit në shumice, pastaj, varësisht për asaj shumice, bëhet edhe në koalicion pa zgjedhur. Bërim, po flasim për legitimitetin dhe për mundësinë. LDK dhe vetëvendosje përbën 61 deputet. Që Po ti përbën po e merr shumicën sikur absolute të votës së shqiptarëve. sikur ata e bënë koalicionin. Prit, po jo, po A e flasim. kanë bë koalicionin? Jo, nuk e kanë bërë. Prandaj po spekulojmë. Është ma ofërmendsh. Mirë, Blerë. është ma afërmendsh, bile, sipas menimeve tona. Imagjinojeni mandatarin e kryeministit e merr vetëvendosje që nënkupton shpreh vullnetin e shumicës së votuesve, që ka rritje më shumë se 100%, dhe dyta, vullneti politik i shumicës shqiptarëve shprehet përmes këtij koalicioni pas zgjedhore, jo përmes koalicionit panit. Dhe e treta, qëndrueshmëria e nismës në pan është shumë e dyshimt. Është tepër e dyshimt. Bile Limaj, Ti mund të na thuash, Ka nëse Lima e ka marrë... jo, mund të na thuash nëse është e saktë, nëse ki informacion, apo nëse është mendimi yti. Vetëm a mund të na thuash to? A është informacion nga nisma apo është mendim i juaj? është performancë e nismës gjatë fushatës. Aha, do të thotë është interpretim i juaj për performancën e nismës. Okej, jo vetëm për publikun, për publikun. Për publikun ne kemi pa fushatën e nismës dhe programin e nismës dhe sot i kenë qytet afishet e nismës që nuk përkojnë fare me afishet dhe më e interesoj, a propagandës është informacion që ka dorë nga nisma apo është analizë e juaja? Për publikun, se për mua s'është më rëndësi. A kemi qenë, a kemi bë analizat e zgjedhjeve në shtu? A ke konstatimin, ne kemi analizë me kryuni. Analizën e kemi bë Zonës analizë, jo informacion për mbrana. Jo, s'mon them informacion. Sepse ju e dhatë konstatimin që nisma nuk do të rrinë, prandaj të pyeta a është informacion a analizë. Nëse e njohim atë Fatmir Limajn që ngrehen zhag për me dalë në bin ditën e fundit, nuk mendoj se Fatmir Limaj ka disponim me ndajt përsërin këtë koalicion. Ne kemi Po ne jemi nuk e di se për çka u soll ashtu zoti Lima, s'paku e kemi spekuluar shumë, po nuk e dim për çka. Sepse për shembull e kemi lexuar një farë sikletit të Pa nuk duhet nismas asnjëherë të Fatmir Limajt në raport me PDK-n dhe Lekonsoj. E di mirëfillit disponimin e Jakub Krasniqit për t'u afruar me vetëvendosjen. Ai madje e ka shprehur edhe para zgjedhjeve që më mirë do ishte të afrohej me vetëvendosjen dhe unë besoj që nisma ka dalë e dëmtuar jashtëzakonisht shumë nga ky koalicion. Këtë do ta shohim dhe unë besoj. Do nek rezultatet flasin ndryshe degët se të gjitha nisma. nisma. Në pasionin e saj në Malishev, Ka veç një sekond. Ka mas pak të humbje Malisheva. Po mirë dhe, po nuk kam e prodhuaj shumë sepse progu ta shumë një mirë, madhe. veç- Ta shumë progu, i ka marrë 5% duka qenë vetë. Në analizë të tillë pa e ditë. Më thonë PDK ka nisma falë në Malishev ka 63.8%, lëvizja LDK-ja ka 19.1 dhe vetëvendosja ka 15.6. Po tash Malishevin e ki PDK-n, ti mos harro që ka Dëgjam, qenë pushtet. nëse flasni jo që nuk ka fitu vot tjetër është në rregull, po që ka humbë, ose ne që ka humbë. Prandaj jemi Janë të votat nismës. To janë votat e PDK-s. numër Unë isha jo me përshimi me numër.
Nuk po i shoh dot se nuk më bën foça sepse na vjen Malisheva është votë e PDK-s dhe Nismës, nuk është votë puro e Nismës. Se aty është edhe PDK-ja që ishte në pushtet që humbi pushtetin për pak vota. Por me që ne po konstatojmë që humbësi më i madh i këtyre zgjedhjeve është PDK-ja, atëri bie që edhe PDK-ja edhe Nisma ta kenë ruajtur nivelin e votës së tyre, sepse Malisheva është bastioni i Nismës, nuk është bastioni i PDK-s. Por Nisma si ka Ju me reanalizoni Skenderojnë, pastaj edhe Drenosin për bastion të PDK-s, po jo Malisheva. Për Skenderojnë, 2-3 fjalë për Drenosin. Më të mirë, Nisma ja ka sjell 37.000 vota PDK-s. Këto 37.000 vota kontributore të Nismës në PDK nuk i kanë shërby tashmë vetëm Nismës, por i kanë shërby PDK-s dhe do t'i shërbejnë shumë deputetëve të PDK-s dhe ka shumë pak gjas që Nisma të arriti marrë 5 deputet nga i ka marrë Nisma 37.000 vota që i ka posa? Kur ka qenë vetë. Jo, tash po flas. Ne besojmë tash ka dhe më pak vota, që do thotë gjasat janë që Nisma me dol me 2 deputet. Plot dekt Nismës që nuk kanë qenë në ekzistencë. Unë nuk besoj që Nisma ka përfitu nga PDK-ja. Jo, absolutisht. Prej Nismës shkruajnë, thonë që jemi shtu me 2.000 vota. Për shembull. Që kjo nuk mund të reflektohet në numrin e deputetëve. Për pjestimin do t'i dëmtoj. Nisma Por gjase po analizojmë me 2 nivele. Nëse Nisma i ka pas 35.000 deputet, ose vota, ose 37.000, nuk ka humb vot, por e ka shtu votën nëse i ka bërë 39.000. Por që nuk reflektohet në numrin e deputetëve, ne po flasim për përfaqësimin e partive politike në kuvend. Po flasim për numrat, për vota, për numra në kuvend. Nisma, me këtë përqindje të rritjet votës, mund të ketë shtu votë, po të shkonte vetëm, të kalon të pragun, të kishte 6 ose 7 deputet. Në shkrirje me PDK-n, mund të ketë 2 ose 3. Mund të ketë prap 6-7 deputet. Nëse dim, na po flasim hipotetikisht. Informacionet preliminare prej partive thonë që dhe AK-ja 10, atëherë PDK-ja po bjen 20 deputet. Po, sepse ne po themi që 60.000, domethënë PDK-ja ka humbur 60.000 vota. 60.000 vota te PDK-s e bie se bie. Vota i ka humb PDK-ja. Mund flasim për shembull, Aleonca s'ka humb asnjë votë. Sigurisht se ka humb edhe Aleonca dhe Nisma. Të largohen nga PDK-ja, sepse i thoi PDK-s, na ta animum ty ti pas kero shumë kesh, ti s'ka ke fare shumica, na po kalojmë atëherë ka shumica shqiptare. Nga numrimi deri tashëm 5 deputet i ka të garantuar Nisma dhe thuhet që janë diku 10 deputet të Aleoncës për Armërinë e Kosovës. Si bie që 16-17 deputet potencialisht i ketë OK edhe Nisma. Ky është lajm kataklizmik për PDK. Kjo i bie që PDK-ja tjetë partia e tretë atëherë. po, Në Kosovë. PDK-ja ka Jo, e dyta, jo e treta. e treta. Pse e treta? Se s'po mesin edhe 16 deputet, sa përë përshkru ti Në LDK-n. Të më thonë si Pedim komet sot ka marrë Korea në listën e LDK-s. Po mirë, pavarësisht, kjo është 20-a. Jo, nëse ju ja përshkruni nëse PDK-ja ka 20 deputet. Potencialisht, ne mund të analizojmë potencialisht. 25 PDK-s. PDK-ja ka humbur 60-70.000 Vota. vota në këto zgjedhje. 25. Domethënë i ka humbur 2/3 e votës saj. 10 deputet janë më pak. Nëse janë 25-24 janë 10 deputet më pak. Unë mendoj që për shembull tek Drenica, Skenderaj edhe Drenasi ka pas çaq shumë kandidat dhe çaq luftë mes kandidatëve se kush më marr votën, ka mboç edhe më pas shumë nështë vota të pavlefshme. 23-24 deputet mund të ketë PDK-ja me këtë logjik. Absolutisht, kjo është disaster për PDK. Kjo edhe më shumë do t'ja humb legitimitetin. Domethënë ju po konstatonin fillim të misionit që i Jo, humbën jo. më i madh i zgjedhjeve PDK-ja. Ky rezultat mes të misionit tani çfarë Ky rezultat por do nuk t'ja i kena humb pas legitimitetin këto akoma shifra. më shumë këtij Do koalicioni. të thonë apo flasim për përqindje, jo për numrin e deputetëve. Se nuk mund Kur dalin deputetet, atëherë dim sakt kush ka Nuk humbur më mund ta shumë. dim numrin e deputetëve. Ne mund të Ne ende jemi në Sigurisht, nivelin sigurisht. e lirisë e spekulimit medial, aq sa kemi dhona. Por nëse ju ja Në përshkruni fund të pajtuat me mu. Po, nëse ju ja përshkruni AK-s 10 deputet dhe Nismës 5, Informacionet atëherë janë nuk tillë se nuk tilla po mesin shumë nuk po deputet përshkruajnë. për Nuk PDK. nuk Po i bie përshkruva 24 ose 25. Nuk përmend asnjë numër. Kjo është 25 deputet. Që do të jetë përgjysmimi i votës. Po 60.000 vota i bie ti 10 deputet. E qartë. Dhe më shumë ti Ka, vota në... Që i bie Ne po që i pa bie se diku PDK bie mbi 45% me Për pak. shembull, në Vushtri ka humb paraparsisht 2000 vota 37 PDK. deputet sa i kishte. Këta më mirë Rreth thy Hashim Thaçi na 4.000-5.000 vota Në në Mitrovic. Nuk është Mitrovic, ide rreth larg 9.000 vota në Skenderaj. Skenderaj. Ishte 10.000 vota tjera në Drenas.
Gati. Në Kamenic, për shembull, është partia e tretë, Partia Demokratike e Kosovës. Domethënë, Ka humbë Gjilan, ka humbë ka humbë Ferizaj. Gjilan, ka humbë Ferizaj, ka humbë pozicion. Ka humbë Kasanik, partia e tretë, ka humbë Kamenice ka Kasanik. pushtetin, ha? Ka humbë Domethënë Viti. është Apo i bie kjo kështu, që në rastin e dy partive Kamenice ka që pushtetin. kanë qenë tradicionalisht më të mëdha, po në Kamenic se sa veri që Partia kanë Demokratike e ndryshu Kosovës. lider, kanë humbur, ose kanë rënë. Po, të kemë A i thonë bie fillim. kështu, pra që LDK-ja sa që kanë ndryshu udhëhesin e ekipit, ka shku më poshtë. Në rastin e PDK-s si bie që me ndryshimin e udhëhesit të ekipit ka shku më poshtë, dhe në rastin e vetëvendosjes, sepse OK-ja dhe Nisma nuk e kanë ndryshu, në rastin e vetëvendosjes i bie që e kanë Këunxit. jo, e kanë vlerësu që udhëhesi i ekipit në fushat duhet të jetë lideri para prak, sepse mund të ketë situata. Po edhe zoti Thoçi ishte kështu, besoj Sigurisht që se ka PDK-ja bërë- nuk do ta ka bënte bërë këtë përgjithësime rezultat. edhe Po Tu ka po të kërja duhet ta përgjithësime kërkoj edhe Thoçin që të rikthehet Jo, Thoçi se besoj po që shihet që Tu ka kalon. përgjithësime. Ai ka thënë- dëmet të ai ka mëdha thënë kur në nuk thehem PDK. Ai ka, për shembull, na kemi pas gjithë vrejtjen për fushatën e Panit. Po, Të gjithë kemi Gjatë pas këtë vrejtje. debateve Dhe më kemi thonë, Vrejë fotografia- mungesa Hashim Thoçit. Ajo fotografia që na ka prezentuar Bajrushi prej Skenderajt, fotografia nga lart, ajo u kon të mërshme. Ja, ne kemi Skënder- konstatuar. ose Pasqyra ndrenas. reale. Pasqyra reale ose ndrenas. Mendoj e kemi konstatuar që strategjia e komunikimit publik nuk ka qenë Absolutisht. e koordinuar. Mungesa në debate, më kujtohet saktë që e kam thënë në mënyrë të shkoqitur, që është gabim strategjik i PDK-s, mungesa e debateve, dhe mos harroni mikun ton, Milaim Zeka në shumë debate e ka përfaqësuar Panën. Po e përmendim me qëllim Milaimin se e kemi parafërsuar secili për ne shmik. Pra ka qenë në situatë në cilën partneri më i vogël i koalicionit E ka me një përfaqësuar. aderim të ri e ka përfaqësuar këtë koalicionin e madh. Se si Alin Matoshi. Pastaj ishte edhe parcializimi që e bëri partneri i dytë. PDK-ja në listën e saj për deputet, hoqi një pjesë të njerëzve që ishin përfshirë tek Lista afera Pronto, ndërsa pjesën tjetër e la brenda. Nuk e Domethënë, PDK-ja më mirë të Hoqi- kishte atë listës pronto. Ma shumë vota kishin marrë. Po gjet po. Duket se kishte një varg problemesh brenda PDK-s, por definitivisht unë mendoj Me se që ato, jo. me që është ka ato, qenë edhe luksi që këto tri partia kanë dhënë njëra tjetrës, se ne do të fitojmë, kemi topi fituar. i Kjo fitore nuk lëvizjes bëj me parë, durë në gjep, Është edhe një pasi gjë. lëvizja është edhe bërë një gjë është që duhet- Kosova në Është Prishtinë. edhe një gjë që duhet ta pranojmë. Kadri Veseli nuk ka arritur ta menaxhoj partinë në nivelin e Hashim Thoçit. Prandaj lideri i partisë duket se luan rol kryesor edhe te partitë e tjera. Në rastin konkret të Partia Demokratike është tregu një menaxhim tepër i dobët krahasuar me Hashim Thoçit, sepse një lider që ka arrit të fitoj 4 palë zgjedhje dhe një lider që për herë të parë përballet me zgjedhjet si kryetari i partisë, duket se ka marrë leksionin më të Domethënë në mirë Gjilan, se si- Partia Demokratike e Kosovës, që dikur ka qeverisë 2 mandate me komunën e Gjilanit, është partia e tretë me 22.3%, partia e dytë është LDK-ja me 27.6%, dhe partia e parë është 41.7%, lëvizja vetëvendosje që është në nivel të komunave, vetëvendosja është në Prishtinë me këtë rezultat, dhe është në Gjilan po ashtu Ajo me çfarë një është rezultat rëndësishme të thuhet, të thellë. ajo çfarë është konsiderim. rëndësishme të thuhet është që pavarësisht se kush do të jenë emrat e deputetëve, po konkludojmë që rënja e madhe është te PDK-ja dhe tek LDK-ja, dhe faktikisht rezultati i vetëvendosjes duhet të shqetësoj shumë këto parti, sepse vetëvendosja tashmë është partia më e madhe me numër më të madh të deputetëve, por ka rritur bazën e vet elektorale, e cila ka prekur dukshëm bazat elektorale të PDK-s dhe të LDK-s, dhe këto parti duhet mendojnë mirë se cilat do të jenë veprimet e tyre politike në tashetutje dhe cili do të jetë qasja e tyre në zgjedhjet e ardhshme, sepse unë besoj baza elektorale e vetëvendosjes ka për të rritur akoma. Unë besoj që këtu është edhe fillimi i fundit për shumë parti dhe për shumë elita politike që e kanë qeverisur Kosovën prej 2001-s e këtej, kanë përndryshuar shumë gjana. Unë besoj që elementi votuesit ri do të vijë në shprehje nga zgjedhje në zgjedhje. Pra nga zgjedhje në zgjedhje neve do të naftohet më fuqia votës së atyre që votojnë për nostalgjinë e 90-tave ose atyre që votojnë për të ndikuar nga zhvillimet e viteve 2000. Nuk do të jetë motivi kryesor për Pra faktikisht njerëzit
Me këtë rezultat të vetëvendosjes që është rezultat markant dhe për herë të parë, po themi thyn shumë mite dhe shumë frikra, unë besoj që shumë njerëz do të fillojnë të identifikohen tashmë me këtë parti dhe me qëllimet e saj, dhe unë besoj që partitë që deri dje ishin të mëdha do të fillojnë të reflektojnë. Se ne dërgon fotografitë e baterive të PDK-s. A i bie që ato bateri do duhet të ndryshonin? Ideja është që kur më Kosova nuk duhet të konsiderohet lodër, sepse rezultati që ata morën është se e konceptuan dhe e vizatuan në fushat Kosovën si lodër që merr me çështje bateriash, dhe populli e kuptoi që simbolika e lodrës me Kosovën më nuk vez. Nëse besoj që ai ka qenë motivi i votimit për... Jo, kjo është një simbolik, jo motivi, por kjo është një simbolik për ta interpretuar situatën. Interpretimi, po. Pra simbolika e tyre, si me thonë, nuk dhezi. Pra nuk është se njerëzit e shohin më PDK-n si burim energjie në këtë vend, që qënë vendin për para, sepse po shihet vota që ja kanë dhënë në këto zgjedhje. Deshta me komentu rezultatin edhe votat e Lidhjes Demokratike të Kosovës në zgjedhjet e 2014-s kanë qenë afërsisht 180.000 vota të LDK-s, nëse nuk gaboj. Tash janë po ashtu 180.000 vota të Lidhjes Demokratike janë po ashtu në këto zgjedhje, përveç se mos ta harrojmë faktorin e bexhet pacall këto vota që minimalisht ka mund me aqu LDK-s rreth 30.000 vota, 40.000 vota, po që 40.000 vota mund të ketë elementi Lidhja Demokratike e Kosovës. Ilir Deda që i ka pas 15.000 vota, edhe elementi Mimoza Kusari që mund të ketë minimum 10.000 vota. Do ta shohim se besoj në Gjakova po flet diçka tjetër. Rezultati në Gjakov po flet për diçka tjetër. Tregon që Mimoza nuk e ka fuqi. Mos harrojmë që LDK-ja në Gjakov ka qenë e vdekur fare. Jo, ka qenë e dyta në zgjedhjet e kaluara. LDK-ja ka Mimoza ka zgjedhjet e kaluara nacionale. Ka qenë herën e fundit kryetari i komunës nga LDK-ja. Jo, s'është kryetari. Në zgjedhjet Mimoza kryetare shef ekzekutiv kur ka qenë. Në zgjedhjet nacionale LDK në vitin 2014 ka pas më shumë vota se sa ka tash. Ka rënje. Dhe Mimoza është kryetare e komunës edhe Matuti paska se e ka humbur mbështetjen. Dhe ne këtu vetëm të sqarojmë që Ferizaj, Prishtina dhe Gjakova janë shenja që LDK-s nuk i ka ndihmu aq shumë ky koalicion, nëse merrem parasysh faktin që Gjakova do duhet të ishte baza e alternativës. Po do LDK-ja e para. Komuna? Edhe aty ku ka dole para, diferencën me të dytën e ka shumë të vogël. Po. Dhe ka rënje madje. Po jo. Veç po djev. Edhe në pejmë duket. Nuk diskutohet ajo. As në pejmë ka dole. Konstatimi i përgjithshëm është një Në pej ka dole, jo, në pej ka dole dyta. Në pej ka dole dyta. LDK-ja me një diferencë prej 7% me të parës afërsisht, PDK-OKNISM është e parë në pej, me 36.5%, në Podujev 38.3 është LDK-ja, ndërsa 31.6 është vetë vendosja, 27.4 gjykohet edhe nga pozita e saj. Do me thonë, LDK-ja, që ishte e dyta, synonte të parën, por doli e treta, dhe faktikisht kjo do t'jetë panorama e gjykimit në raport me të. Prandaj, LDK-ja që të rikthehet edhe një herë të bëj koalicion me këtë të parën që e nxori të tretën, do t'jetë faktikisht e pamundur, dhe e pa imagjinueshme politikisht. Po flasim zakonisht qartë se koalicionet që është pritur të ketë më shumë mbështetje, kanë humbur në numër konsiderueshëm në Lipjana është e para sepse nëse e krahasojmë vetëm kështu në renditje, atëherë i bie që vetëm i dyti me tretin e kanë ndryshuar vendin, sepse i pari është i qartë kush është. Në Istog është 42.2%, 3,1. Aspekti përmbajtësor është trendi i votimit. Trendi i votimit është kështu. Nëse qeveria e ardhshme nuk punon si duhet dhe mirë, vetë vendosja në zgjedhjet e ardhshme do t'i fitojë zgjedhjet. Kaq. Nëse qeveria që ndërtohet nuk arrin me qenë shumë e suksesshme, vetë vendosja do t'i fitojë zgjedhjet e ardhshme. Që i bie që do duhet kemi një qeveri të drejtuar nga PDK organizma rrethonat kur do bëhet goxha të fortë, goxha reformatore. Unë besoj që do të bëhet dhe ka për obligim të punojë mirë. Unë s'po them që e di si do të punoj, por e ka për obligim që të punoj mirë. Megjithatë, ne e bëm qeverinë e re këtu vetëm duke i kontrabandu, si tha menduj ose duke i peshku 2 ose 3 deputet nga vetëvendosja dhe këtë rast nga LDK-ja. Unë besoj që do të ketë koalicion me LDK-n.
Unë besoj që ai do të jetë situata, sepse prapë e përsëris situata e 2014-ës. Dhe LDK-s. 2014-ës. Po në rrethonat kur Bexhet Paculli Po e bënin nga dëshira. Edhe ju po keni qef. Po në rrethonat kur Bexhet Paculli do të ketë ose kur Mimoza Kusari Lila do të ketë deputete Unë e thashë më herët edhe me vetëvendosjen ju shkon koalicion interesant. Poni me vetëvendosjen. Këto vijat... Po them që ndodh, po nuk po them që ndodh. Ata fitun që këtë numër të vota Unë vetëm po them që do të ishte një koalicion që do të forconte pozicionin e Kosovës në rajon. Koalicioni, ma mirë se do të pak për të herën tjetër fiton veç vetë. Në basë këtyre rrethonave. Jo në bashkëqeverisje me PDK. Jo vetëvendosja. Vetëvendosja në zgjedhje eventuale të jashtëzakonshme që mund të provokohen në vjesht, do të del triumfalisht partia më e madhe. Nëse po flasim për edhe një herë tek numri deputetëve ndarja të pani. Nëse AK-ja dhe Nisma i kanë sa ke 15 deputet. Po nuk e 25 deputet për PDK-n është jo lajm, po është mos vetësh për ta. Krye lajm. Krye 10 deputet mi hub PDK-ja në këto zgjedhje si parti. Më thonë në bazë të numrit të deputetëve po dele edhe e treta. Zonë që kjo nuk është... PDK, AK, Nisma, nga rezultati preliminari numërimit votave, kanë humbur 100.000 votus. Në total? Në total. Kur i bashkojmë 3? Nëse i bashkojmë të 3-ja, por nëse i heqim fuqinë, nëse marrim fuqinë e tyre politike para prake, të PDK-s, të AK-s dhe të Nismës, i bie që AK dhe Nisma të kenë humbur diku rreth 30.000 deputet. 30.000 vota. 30.000 vota, ndërsa PDK-ja të ketë humbur diku 60-70.000 deputet. Vota. Vota, po ma thotë deputetët në Gabon. Të deputetët jemi. 35.000 deputet duket këtë Evropa nuk besoj që i ka. Nga 60.000 vota, sa deputet do të ketë humbur Partia Demokratike? 10 deputet. Shumë njerëz. Shumë njerëz. Ajo që mban përshtypje është një element interesant. Ajo që mban përshtypje në këto rrjetet sociale është njerëzit që deri në fund të ditës në maqëshorit e kanë pas PDK. Në fund të në mbrëmje në maqëshorit dhe sot e ke me zemër. Kjo është gjë e mirë. Kjo dëshmon diçka, a? Kjo në një farforme është gjë e mirë për vetëvendosjen, sepse baza e saj elektorale filloi të rritet që pas shkollës së rezultateve preliminare. Kjo dëshmon diçka tjetër, mbi një ndime. Kjo dëshmon që ekziston një kategori cilët nuk e kanë as problem në brenda sekondave të ndryshojnë pozicionimin. Apo, deri në orën 7 në mbrëmje, ishte PDK, fillimi i ri, në rrjetet sociale po flas, disa njerëz që edhe i njohin që kush janë. Dhe pas orës 8 me zemër. Kjo dëshmon që me qëllim me thash këtë fillim, do ta shohim në periudhën e ardhshme se sa e qëndrueshme është ky trend. Trendi është i qartë, sa është i qëndrueshëm trendi do ta shohim. Pra është një periudhë në cilën nuk mund të japim. Pastaj do ndjekim edhe tri materiale ka qenë Janes Han dhe Ulrike Lunacek që kanë dhënë mesazhet e para sot nga Bashkimi Evropian dhe është kërkuar që të formohet sa më shpejt qeveria e re. Domethënë kemi pas edhe një qendrim të ambasadës amerikane, ju refuzues realisht në raport me lëvizjen vetëvendosje, kujtojmë që qendrimet e ambasadës amerikane kanë qenë shumë refuzues në raport me lëvizjen vetëvendosje, ndërsa sot ata thonë që do të pranojmë secilën qeveri e cila vije si rezultat i vullnetit politik qytetar të Kosovës. Flasim pak për Bexhet Pacullin. Flasim pak për Bexhet Pacullin dhe për Kusari Lilën. Të dy janë listën e LDK-s, po presupozojmë që mund të kenë 6-7 deputet mund të mërrin. Nga vota, edhe nga kjo rënja e përgjithshme e LDK-s në nivel vendi, edhe nga kjo rezultat në Gjakov, a mund lëvizin këta nga LDK-ja dhe të bëhen pjesë e një koalicioni 3 qeverisë, sepse është zgjidhja, si thush, me dëmin më të vogël kolateral, natyrisht do të humbte Bexhet Paculli, se do të fitonte shumë qeverinë e re, edhe ai ka kërkesat e veta, mund të kërkojë të bëhet kryeministër për shembull. Por qeveria do bëj me të. Hipotetikisht është e pamundshme. Qef më mbledh deputet si mozaik dhe ti mbledh. Nëse po mendoni me koalicion. Bexhet Paculli ka 5 vota dhe me këto 5 vota pani do të bënte qeverinë dhe me komunitetet. Bexhet Paculli mund të kërkojë të bëhet kryeministër. Tashti ne
Ose pani duhet zgjedhë që ndaj në opozitë. Por është një problem tjetër që Aleanca pasaj nuk do të pranoj këtë kusht, sepse zoti Haradinaj ka pranu koalicionin parazgjedhor me ofertën për pozicionin e kryeministrit, dhe ndërka qeveria ka vetëm një kryeministër. Unë po mendoj se zoti Pacolli e ka thënë 2 herë që ishte këtu të na, a e ka thënë qëndrimin, nëse vazhdojmë të besojmë qëndrimin e tij. Sot e kishte pasur pak më të zbutur, ose më racional, jo më zbutur, po më racional. Po mendoj se orientimet e zotit Pacolli janë shumë më shumë drejt vetëvendosjes se sa drejt panit, për shkak se edhe disa ditë para krijimit të koalicionit parazgjedhor me LDK-n, AKR-n e kemi parë shumë afërt me lëvizjen vetëvendosje, dhe ndoshta ka qenë momentumi kur ajo vendosi të bëjë me koalicion me LDK-n. Prandaj unë më shumë shoh mundësinë e shthurjes së koalicionit PAN, sepse tronditja megjithatë aty ka ndodhur shumë më e madhe, se sa të shthurja e koalicionit LDK AKR Alternativa, për shkak se me këtë koalicion parazgjedhor konsideroj se ka humbë më shumë LDK-ja dhe kanë fitu më shumë edhe AKR-ja, se po bëhet përsëri, ose disa deputet saj po bëhen pjesë e jetës parlamentare, në ndërkohë që edhe Alternativa, që nuk ishte shans me kalu pragun si e vetme, falë koalicionit me LDK-n, dikush prej tyre, në mos 1 ose 2, do t'jenë pjesë e zhvillim parlamentit. Këtë po dalin fitues. Pra, realisht, po nëse mund të themi, nuk dikush mund të besoj që Alternativa do t'a kalon të pragun. Asas nuk ka mund të më regjistru. Po mirë, edhe dyta, edhe Begjet Pacolli, edhe i vetëm, pavarësisht vullnetit dhe entuziazmit që ka pas, nuk e dija do të mund t'a kalonte, se tjetër e ndërsira, tjetër... Ponit po i duan vetëm 2 vota që të bëjë qeverinë. Jo, nuk janë 2, Sejt, kemi parasysh një gjallë. Në presupozimin që minoritetet dhe lista serbe do t'a mbështeste kryeministrin Haradinaj. Që janë by default. Nuk janë edhe krejt by default, se qeveria Beograd, edhe lista serbe kanë kundërshtuar në vijim. Ajo nuk do t'ishte qeveri... Ajo do t'ishte qeveri trajnore. Sejt, nuk mund të llogarisim në qeveri... S'pakon nga deklarimet, Beogradi ka reagu që në nominu për kryeministër. Lista serbe se ka ndryshu mendimin e saj. Lista serbe Kosovë nuk e nje si shtet, e nje si krahin. Një qeveri që mbështetet në votat e listas serbe është qeveri krajinore. Nuk është qeveri e një shteti sovran, i cili që votat e veta i vorën nga vullneti i një Dacici ose një Vučići. Me partitë shqiptare. Shumicë shqiptare pa tjetër. Shumicë fillim kishte deklaratë atyre, nuk pranojmë qeveri për ndryshim të kufive, që në kupton kufive të Serbisë. Çdo ditë. Vetëm në tavolinë janë votat shqiptare, po jo me panin. Për shembull, ta kanë qenë... Ose harroni 2014. Vetë në Graçanic, që ku kemi Graçanicën plot... Unë besoj që LDK-ja do ta harroj kur 2014. Mendoj se Hashim mendoj se presidenti Thaçi ka marrë mësim nga ajo kohë, dhe presidenti Thaçi do ta tregoj veten, mendoj se do të reflektoj nëse mund të themi se kemi përdor. Pas për përqani presidentin, e po vjen mirë që për përqani. Po kom të shetë në presidentin. Edhe njerë, vështa, sepse... Institucionit presidentin. Kemi zgjedh me vota plebiscitare, madje është ndër presidentin që ka marrë maksimumin e vota. Presidentit, jo presidentin. Fa ka marrë më shumë vota se Ibrahim Rugova në zgjedhjet në parlament, dhe ato e ka vëdhu LDK-ja. Po, më sërën, atë se nga neja duke analizu, po dalim nga një kënd në këndin tjetër, sigurisht me qëllim të analizës sa ma gjithë përfshirëse. Topi është tek fusha e panit, dhe si të tillë, normalisht se duhet të negociojnë me parti tjera, unë besoj... 3 javë do të pritet për rezultatet përfundimtare, kështu pas ka vëndë në doka është. Do të marrin disa javë procesi. Nuk po flasim për një proces që mund tjetë mëna 2 javës ose 3 javë, është pak më shumë se aqë, për shpresoj që nuk do të merë muaj, e shkoj deri në zgjedhje lokale, dhe pastaj në... Formim qeverisë. Edhe 3 javë tjera masani janë për formim qeverisë, a është ashtu? Jo, do më zëshmërisht. Nuk fillon me njëherë, sepse po dëgjojmë interpretimet ndryshme rreth periudhës 15 ditore dhe pastaj. mandatorit. Këtë çështja është
kur tutje tani. më tharëni, nuk mirët Shkojmë deri tek zgjedhjet e Mendoj. lokale. në rastin e Kosovës, duke u bazu në precedonin, sepse e kuptoni mirë çka do të kuptoni precedent në aspektin edhe politik edhe juridik. Apo, duke u bazu në precedonin e 2014-s, mandatari për formimin e qeverisë nuk e merr mandatin nga presidenti realisht pa u bë koalicioni me shumicën parlamentare. Madje në 2014 as kryetari i kuvendit nuk është zgjedhur pa e bë koalicionin. Prandaj nuk është çështje se ky afati 15 ditor dhe 10 ditor do të filloj me njëherë. Ama kjo do të jetë taktike PDK-s. PDK-ja ka me synim me shtim në lojë kryetarin e kuvendit për me siguri pako për përfshirje qeverisje. Rritet Po kjo është precedoni. Zoti Aziri ndërkohë është deklaruar prapë në orët e pasdites dhe ka thënë që kanë marrë përgjigje në ditën kur kanë votuar për mocionin kundër rrëzimit, domethënë për mocionin për rrëzim të qeverisë. deklarim publik. Është deklarim publik i zotit Aziri, natyrisht edhe në atë konferencën, në takimin e liderëve që u raportua sot gjatë ditës, LDK-ja, OKR dhe alternative kanë përjashtuar mundësinë, në ndërkohë që edhe zoti Aziri, që është njëri nga njerëz më me ndikim në lidhjen demokratike, e mohon koalicionin duke u referuar gjithmonë votës për, siç e ka thënë edhe në Kosova ka pas 6 muaj mohimi koalicionit dhe ka ndodhur. Të mohime të mërshme bile. Megjithatë ishte Po them që s'po jo, sugjestionoj që shihet se ndodh. do të jetë Vetëm se nuk do t'i besoja, nuk do t'i vendosja duart në zjarr për situata të tilla. Po flisni për rrethana këtë tjera të vitit 2014 dhe nuk po flis keni parasysh mocionin edhe pasojat e LDK-s që i mori menimet qëshorë. Ai zyrtari i LDK-s, i cili merr guximin dhe nënshkruan koalicion me Partinë Demokratike, Ai është bërë antari PDK-s. ai është antari PDK-s me të gjitha Japin librezë sa, shpejt librezë japin. Adërim. Sepse në situatë të tillë më të madhe që mund ta ketë LDK-ja përfshirë këtu ndarjen e grupit më të madh të deputetëve që me shumicë votash që mendohet se do të jenë në deputetë. situatë të tillë marrëveshjen do ta nënshkruajmë me Ramush Haradinën, jo me PDK-n. Me mandatarin. Kjo i bie 2 herë më keq. Apo ti Do të thënë jo vetëm me PDK-n, por tash LDK-ja do duhet të shndrojë pateric edhe AOK-s, që do të ishte një nënçmim i dyfish. Fjala pateric, mas pari është mirë me gjetë një fjalë shebre për pateric, ku i thuhet? Mund të themi Paterica serbisht e dini. Mirë, mund të themi gomë rezervë. Paterica dhe goma rezervë. Goma rezervë, paterica kanë dallim. Po nëse sigurisht se komente, situatat ndryshme do të ketë, sepse këto janë rezultatet. Rezultatet nuk ja kanë dhënë asnjë parti formimin e qeverisë vet. Jo, rezultati ka shpallë një parti fituese. Dëgjoj, a mundet me formu vet? As koalicioni s'mund të bëhet. Po tham asnjë parti, asnjë koalicion nuk e ka rezultatin që ta ndërtojë vetë qeverinë. Partia fituese vetme është vetvendosje. Koalicioni fituesi i Panit është koalicioni që ka humbur më shumë. Po pajtohemi. Kanë konkurruar si të tillë, domethënë ka një nesh edhe një dysh. Po pra. Renditja është nishi i Pani, dyshi vetvendosja, nuk kanë konkurruar, kanë konkurruar si të tillë. Tash njëri si të tillë. Asnjëra prej këtyre nuk e ka fuqinë elektorale, vullnetit të popullit për ta ndërtuar vetë qeverinë. Apo, a jemi në rregull? Ka një mundësi të koalicionit para zgjedhjeve. Po është konstatim që kemi bë. Pjesa tjetër është çështja e negocimit që shpreh vullnetin e shumicës së deputetëve shqiptarë që po e potencojnë kësaj herë, e që në vitin 2017 ka qenë edhe në 2014. Që krijohet pa vullnetin e shumicës shqiptarëve dhe që mbështetet tek minoritetet aq me pak se lista srpska, ajo është vërtet qeveri me pak se sa qeveri krajinore. Edhe 2014 ka bën gjithmonë domosdoshme që të ketë në këtë rrethonën aktuale që të ketë gjithmonë 3 parti politike që futen koalicion për të për momentin janë një koalicion dhe një parti. Koalicionet po flasin do duhet kemi 3 parti politike shqiptare për të rritur 61 vota. 2 parti politike shqiptare. Pse ekziston koncepti i koalicioneve paszgjedhore? Koncepti i koalicioneve paszgjedhore ekziston për të bërë qeverinë. Por jo gjithherë këto koalicione do ta përfshijnë patjetër subjektin e parë politik.
Pra koalicionet janë të lira, partitë vendosin vetë. vetë. S'po themi mu bo 20 parti me ka 2% e me ka përcuja Dhe ky ka qenë shpjegimi im Ky ka qenë edhe shpjegimi im atëherë me detyrë dhe partioke. Shpjegimi im publik për situatën e 2014. Pa PDK-n dhe pa LDK-n. Pra, nuk po suggestionoj se situata 2014 nuk mund të përsëritet. Por mendoj që partitë politike do ta kenë parasysh situatën e 2014. Se ne jemi republikë parlamentare dhe në përgjithësi Maqedonia është një precedent. Pra, republikat parlamentare paka shumë funksionojnë sipas logjikës së njëjtë. Ne kemi precedent këtu Nëse atje bëhet qeveria nga një shumicë që nuk e përfshin të parin, pse Republika Parlamentare e Kosovës nuk mund ta ushtrojë një praktikë të tillë. A përjashton Konstituta e Kosovës? Nuk e përjashton. Mos harroni. Edhe atje presidenti ishte militanti i VMRO-s. Jo, president. Precedent kemi. Në 2014, në të njëjtën periudhë ishte ngjarja e njëjtë në Estoni. Në Estoni, partia proruse kishte dalë para. Po flas për 2014 dhe kanë qenë në maj zgjedhjet. Vlani e ka pas argumentin kryesor të narracionit politik, jo juridik, sepse narracioni juridik nuk krahasohet në formë të tillë. Në 2014 Estonia në maj i mbajti zgjedhjet parlamentare, partia proruse doli e para dhe presidenti atje ja dha mandatën shumicës parlamentare që u kriju duke e largu ose përjashtu partinë që kishte dalë para. Apo, ky ka qenë rasti. Gjykata kushtetuese e Kosovës e krahasoi kushtetutën e Greqisë, dikun rreth 17 kushtetuta në vendet ndryshme të botës dhe tha, në rastin e kushtetutës Kosovës kemi një situatë tjetër. Pra, ky precedenti dhe njëjtë e kemi tepër qartë, qasi këtë tjetër ka qenë në Maqedoni në krahasim me 2014, apo? A pajtohemi që në 2014 gjykata kushtetuese me interpretimin e vet e ka pamundsu Vlanin. Jemi pajtu gjatë këtë situatave këtu. Kryetarin e kuvendit, jo qeverinë. I lexuam ato për diskrecionin, por diskrecioni, çfarë po themi është diskrecioni? Vlerësimi politik i presidentit mbi situatën në parlament, a ekziston një shumicë që krijuar pas zgjedhjeve. Unë nuk po sugjestionoj në asnjë model, në asnjë formë këndej apo ande. Vetëm po them që në rastin e presidentit të vitit 2014 mund të shohim situatë tjetër në cilën do të ndërtohet koalicioni paszgjedhor me PAN-ën në mënyrë më shpejt se sa që një pesimist kish pas me prit. Kjo është mendimi im. Nuk po qes vull, nuk po qes pik. Kjo është mendimi im. Jo, puna është që ky diskrecioni i presidentit ja herën e parë po ja jep ka PAN-it. Cila do të ishte logjika më ia dhon herën e dytë kur PAN-i nuk ka dëshmi që është rritur. Herën e parë PAN-i po dështon. Po shkon kuvend dhe nuk po arrin me zgjedh fare kryeministrin e Komunës Qeverinë. Herën e dytë te presidenti nuk besoj që shkon deri aty fare. Me dëshmi që kësaj rrove po shkoj kuvend marroj. Po shkoj kuvend PAN-i marroj. Po u themelu kuvendi, u dhon besoj që çështja zgjidhet PDK dhe kjo do të jetë pastaj pa përgjegjësi e PDK-s, nëse do ta bllokoj, sepse nëse dikur Vlani ishte bllokuesi dhe u quajt Vlan, u quajt bllokuese sepse donte edhe krijon e kuvendit për Isa Mustafën dhe pastaj u prish dhe mori rezultatin që e mori. Tash u definu kush ishte fajtorja e Vlanit, ishte LDK-ja, si ishte vetë vendosja dhe nëse PDK-ja ose PAN-i do ta marr përsipër ta bllokoj situatën në Kosovë, veç se do të përfshihet patjetër me dhun në një koalicion të shumicës. Do ta ketë vështirë me kalu pragun në zgjedhjet eventuale jashtëzakonshme. Jo, mos më. Me këtë trend nga 100.000 vota çdo muaj atë e ka dashur nuk do të merr fare pjesë përësh. Jo, mund të më marr, po mos me kalu pragun se pjesëmarrja është. Gjithatë koalicionet jemi pajtuar dhe mbrëm që koalicionet parazgjedhore kanë diku shumë që vota të koncentrohet vetë vendosje. Besoj se do të ketë koalicion pasgjedhor. Kanë diku keq për to, po jo për vetë vendosjen. Po normalisht për këtë. Populli s'donte koalicione të tilla. Ne kemi pas thënë këtu, po tu krijonte një bosh tjetër opozitar. Ta zom AKR, AK Nisma, vota mund të ishte ndryshe. Ose po të krijojë një bosh opozitar vetë vendosje Aleancë AKR Nisma,
ky do të ishte fituesi edhe këtu mo do diskutojmë as për Gjithçka merr te procedura. fund. Por u bën 2 koalicione të mëdha, krejt të pamoralshme. Natyrshme mund të qenë, natyrshmëria dhe moraliteti mund të dallojnë ndonjëherë. Këto ishin të pamoralshme sepse ishin bashkuar ata që u shohin me njëri tjetrin. Gjatë gjithë kohës. Po do të thonë që edhe tash mund të bashku. Jo, tash nuk do të bashkohen. Tash nëse bashkohen. Tash atëherë po tash. Si do të ndodh tash? Tash do ta marr mandatin ai që e ka fituar votën e ndryshimit, që është vetvendosja. Dhe nuk besoj që vetvendosja ka për t'i nënshkruar bile nëse vetvendosja merr mandatin për qeverinë, LDK-ja kom ja pranuar çdo kusht. As nuk kom ja kërku kryeministrin, kom ja pranuar çdo kusht, edhe kom him me uspastrue për LDK-n, bashkërisja me vetvendosje do të jetë një farë purifikimi. Një farë purifikimi. Jo, ndërkohë Donek po marr purifikim, reflektim, riorganizim. Donek në ndërkohë po marr interpretime kësaj pikës kushtetutës. Dhe më thonë, asë një rast nuk mund ndodhë që nominimi i kandidatit për kryeministër të bëhet pa pëlqimin e fituesit të zgjedhjeve. Në këtë rast nuk varet në diskrecionin e presidentit, por në fakt po varet në diskrecionin e partisë fituese. Do të thonë rrethonat kur e muçmend kryetari i partisë fituese dhe mos më dhon kur pëlqimin, pe i beka që shkohet zgjedhje. Pika 4 e nenit 95 është forma zgjedhje se qeveri. Po e lexoj interpretimi është më rëndësi mos të interpretojnë na kushtetutën. Po këta ju kisha lut. Po e thotë e lexoj burimi atë pikë. Interpretimin e ka bërë gjykata kushtetuese. Nuk mundet në minutë. Tjetër kush pa pëlqimin e po ja jap kredibilitetin gjykatës kushtetuese mbi ne. Gjykatës kushtetuese këtu. Po jo, gjykata kushtetuese nuk e ka interpretuar nominarin për kryeministër. Po. E ka kur e ka interpretuar për kryetarin e kuvendit, në njëjtën kohë ka thënë që duhet ta propozoj nuk ja prej ashton që herën duhet ta nominoj kandidatin për kryeministër. Kryetari po dihet. Kryetari i kuvendit as është në pikpyetje. Po, s'është as është në pikpyetje. E tham pra në kuptimin por në kushtetutë në kuptimin e tham burimi por dhe lexoj atë pikë, lexoj prapë për plutës se jo po është tepër çort. Është bash pa pëlqimin. Tepër çort. Në aspektin e kryetarit kuvendit e tham pra në kuptimin do duhet simbolik i bie që kjo pikë prapë gjykata kushtetuese, gjykata kushtetuese ta interpretoj prapë. Po s'mundet me pas për njëjtën pikë tash edhe një herë në interpretim ndryshe. Absolutisht. Nëse kthehemi ata njerëz që kanë bërë interpretim do të njeh edhe penalisht ndoshta. Po s'mundem dy për njëjtin vendim për njëjtën çështje dy vendime ndryshme. A mund ta gjejmë shemën ndonëse mund ta gjejmë interpretimin e gjykatës kushtetuese? Që burimi është më i shpejt në këtë çështje. E kemi në fund atje dhe e kuptojmë shpejt. Na si jemi jurist edhe konstitucionalist as me i kuptuar me interpretuar vendimet e gjykatës kushtetuese, por po themi nuk ka kuptim pastaj ekzistenca e koalicioneve paszgjedhore nëse kjo kondicionohet që gjithmonë duhet ta përfshi një parti që ka dalë para qoftë edhe për 0.5% në zgjedhje. Se s'ka kuptim demokracia është shumicë e votave që bashkohen në zgjedhje ose bashkohen pas zgjedhjeve nga përfaqësuesit e popullit. Pse ne jemi sistem përfaqësues? Njëjtën gjë e kam thënë vitin 2014. Po e bëjmë një shkputje të shkurtër reklamash, ndërkohë do të provojmë të lidhemi me zotërin Arsim Bajramin, që është njëri prej njerëzve që ka shkruar Kushtetutën e Republikës Kosovës, do të kërkojmë një interpretim prej zotit Bajrami se çka na thot për këtë pikë. Dhe nëse mundeni të lidheni me juristë vetvendosis të LDK-s që ta shohim çfarë për këtë. Mirë, do të bëjmë një shkputje të shkurtër reklamash, kthehemi pas pak në studio. Rikthyer në studio të nderuar shikues, ndërkohë po e presim të lajmërohet në linjë telefonike zoti Arsim Bajrami. Përderisa se kemi do të interpretojmë aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, do ne ke në po DK-s fal do nuk po doin. Gjithsesi gjatë ditës nesër ne do të provojmë ta kemi në studio zoti Arsim Bajrami, natyrisht edhe profesor të drejtës kushtetuese që të interpretojmë eksakt këtë. Vetëm për ta sqaruar këtë çështjen e mandatarit, pra po dihet që presidenti herën e parë mandatimin për ta formuar qeverinë do t'i jap partisë më të madhe që ka dalë nga zgjedhja në kuptimin subjektit politik, por nëse ai nuk është në gjendje ta formojë qeverinë, atëherë presidenti emëron kandidatin tjetër sipas të njëjtës procedurë, por ky vendimi i tij se kë do ta emëroj herën e dytë
do të ndikohet shumë nga konsultimet që ai do të bëjë me partitë politike dhe nga vlerësimi që ai do të nxjerrë se a ka parti apo koalicion që këtë kandidatin e ri për ta formuar qeverinë ja garanton shumicën parlamentare në kuvend. Pra kësaj radhe presidenti nuk mundet, po themi, as në mënyrë arbitrare, as në mënyrë të qëllimshme, t'ia jap mandatin për herë të dytë dikujt që nuk ka dëshmuar dhe nuk ka garantuar që i ka votat në kuvend. Kupton se përjashtohet kandidati i herës parë dhe dyta, nuk është ai kushti që u përmend se presidenti nuk ja jep mandatin mandatarit dytë pa lejen e shpjegimi thotë që mund t'ja jap prap të parit, por nëse i pari kësaj radhe dëshmon vërtet se tashmë i ka votat. Ja, nuk e të shpjegimi ashtu. Ja, ideja ashtu. Nuk e shpjegimi ashtu. Ideja tjetër. Ja, vespa. Shpjegimi nuk e jep ashtu. Pse kujt ja jep mandatin herën e dytë presidentit, çfarë thotë gjykata? Pas konsultimeve dhe në diskrecionin e tij thotë. Në diskrecionin e tij pas konsultimeve në partitë politike. Konsultimet ndihmojnë diskrecionit të tij. Çfarë nuk kuptojnë konsultimet? Konsultimet nuk kuptojnë që presidenti i pyet partitë dhe koalicionet kush i ka votat, kush i ka votat. E pyet të parin që ja dha herën e parë, ai ke bër votat kësaj radhe, se herën e parë ta dham si i pari, por kësaj radhe nuk ta dhojmë dot si i pari. Dhe ka 15 ditë afat. 15 ditë. I pari. Kuptimin i ka pas herën e parë, por herën e dytë ai nuk ja jap më a priori të parit. Ai e pyet të parin, apo sigurisht, ata e rundi i dytë. Dëshmi për po, ideja ime është nuk shkon deri aty fare. Vendosja dhe opozita, pra, po themi, shumica e krijuar me koalicion pas zgjedhor, shkon te presidenti me një listë ku vërteton se i ka votat për që dëshmojnë nënshkrimet e deputetëve se e pranojmë këtë kandidat për ta bërë kryeministër, unë besoj që presidenti ja jap mandatarin tjetrit dhe nuk jap beson. Ti po beson. Kështu thot kushtetuta, nëse do me respektu, nëse do me qenë president militar. Ka interpretime ndryshme varet prej një çështje tjetër interesant na shta me dal pak për kësaj interpretimi, besoj që nesër do të jenë këta që kanë marrë kushtetutën edhe bashkë me ju mundën me interpretu. Po leximi është shumë i thjeshtë i këtij akt vendimi gjykatës kushtetuese. Për shembull në renditje e më të votuarve në Skenderaj, të Panit. Kadri Veseli 12.700 vota, Ramosh Haradinaj 1.413, Fatmi Limaj 319 vota. Në Skenderaj 319 vota. Në të kaluarën nisma ka pasur 600 diçka vota në Skenderaj. Po një tjetër gjë interesante që po më duket këtu, është mbesa e presidentit, e cila ka 1.000 veç, 1.976 vota. E sa vota ka djali Sami Lushtokut? Djali Sami Lushtokut ka rekord, për 8.560. Do me thonë Skenderaj vazhdon me e mbështet familje Lushtokut në rastin konkret i bjen kështu. Ka deputet, të secili deputet nga Skenderaj, ka një ramje të votave. Po sepse ka rënje të votave në përgjithësi. Bekim Haxhiu për shembull pas ka prap shumë më shumë vota, 5.498, sikur që ka edhe Abdyli Meri 5.163 vota që ka qenë edhe nën kryetar i komunës Nikolla deputet nga Skenderaj. Garimeti Musliu 4.758. Në komuna tjera, por nëse diskrepanca e votave... Rreth 2.000 vota janë shfaq pavlefshme në Skenderaj. Jemi duke fol në zemrën e PDK-s. Zemrën e PDK-s. Kur jemi tek besoj që është një simase Skenderaj për totalin e Panit, atë nuk ka se si tjetër. Por e mendoni çfarë ndryshimi i madh. Në kuptimin e ndarjes se... Por e mendoni çfarë ndryshimi i madh. Për herë të parë hyn djali Sami Lushtokut dhe ka një 8 fish vota më shumë se sa kandidati për kryeministër. Po je duke fol në zemrën e PDK-s. Po flasim për koalicionin. Po. Para zgjedhore. Edhe brenda një partie po tishte. Po tishte vetëm një parti, prapë do të ishte mirë të kishim edhe rezultatet nga Deçani, që është bastioni tjetër i kryeministrit. Nuk ishte kandidati për kryeministër. PDK-s. Rezultat. Ramosh Haradinaj në Deçani ka njëjtë ka për një votë ka më shumë zoti Limaj se Kurtan Kajtazi, i cili është kryetari i degës së PDK-s në Vushtrinë e Skenderaj. 318 me 319. Se kujt i ka ndihmuar te Pani do të shihet rezultati i Mitrovicës, rezultati i Vushtrisë, rezultati i Gjilanit, rezultati i Ferizajit, këtu ku janë vende ku PDK-ja ka votë. Analizën për këtë duhet bën në formë komplete dhe jo të izoluar. Emrat nuk e ashtu. Pra mos ta bëjmë analizën në formë të izoluar sepse nuk është apo buret dikush ka rënë mostra që shpjegon. Po e çfarë? Dikush ka rënë brenda Panit me vota shumë. Po pra. Por duhet ta shohim në mënyrë të kompletuar sepse nuk mund ta marrim një mostër që
përfaqëson në mënyrë totale ato që ka ndodhur. A nuk flet rezultati i Skenderajt për relacionet e partive politike brenda panit. Kjo flet për lobimin. Për disponimin e elektoratit të PDK-s, pa dyshim. Ramush Haradinaj pas ka dhënë tash një deklaratë, thotë kur kush nuk mundet më mërzu, popullim nuk më lëshon. Popullim ka votuar mua për kryeministër. Populli e votoi sa i realisht është fituesi i këtyre zgjedhjeve si kandidati më i votuar për kryeministër. Ka një 10 fish koalicioni, falju kandidat. Sa bërë si listës. Po nejse ne kemi konsumuar shumë këtë temë. Në princip, ju po fojë në princip njerëz që kanë votuar Partinë Demokratike OK dhe nismën. Zoti Haradinaj shpreh vullnetin e votuesve të Partisë Demokratike. Tash unë nuk e di. Ka qenë kandidati i tyre për kryeministër. Po nuk mund thuhet po. Nëse PDK-ja ka humbur 60.000 vota, ata 60.000 njerëz kanë qenë kundër zotit Haradinaj për kryeministër dhe s'mund t'i fajsojnë. Kundër Kadri Veselit për kryetar PDK-s. Për shembull. Po ai është koalicioni fitues bërë. Megjithatë, është edhe diçka e rëndësishme, se ne kemi sistem përfaqësues të zgjedhjes së deputetëve, që do të thotë se ti del parti e parë, e ke marrë më së shumti vota, por këtu nuk ka përfunduar loja. Loja vazhdon me aftësinë tënde për ta krijuar shumicën parlamentare me përfaqësuesit e partive të tjera, të cilët po ashtu përfaqësojnë popullin. Ata përfaqësojnë një popull që në shumicë shqiptare nuk e ka votuar panin. A mund të lexojnë deklaratë të kryeministrit, kandidatit për kryeministër, më falni, të zotit Haradinaj për punën e koalicioneve, tash pas zgjedhore. Ashtu është me interes edhe tutje me komentu. Unë proponoj për të formuar qeverinë. Qeveria Haradinaj do të ketë përkrahjen edhe të deputetëve të tjerë shqiptar. Koalicioni me parti tjera është i mundur. Ne nuk kemi vërë ende konsulta, për është i mundur. Është kërësisht rrethon e re politike në vend. Edhe vetë grupimet janë risi, pra edhe ky koalicion jënë është një risi. Skena politike ka pësua ndryshim të madh. Kemi fituar zgjedhjet, jemi rreth 10% përpara nga vendi i dytë, por vetë vendosja ka një rritje, ama ka një rënje të LDK-s. Ky është realiteti. Nëse është një konstatim që ne kemi bërë gjatë ditës djeshme që ka një ridimensionim skenës politike. Te kjo po tash shumica e votuesve. Sa kur ti merr 5 deputet. Sheni, këto është tepër konstatim bazik. Janë 3 subjekte politike, pra 2 koalicione dhe 1 parti politike, që kanë marrë votat sikur se kanë marrë. Për të 3 mund thuhet që shumica shqiptare ka votuar kundër. Apo nëse marrim LDK-n në neon, e shohim pani dhe vetëvendosja, pra nuk qenë kanë me LDK-n. Apo, nëse marrim vetëvendosin në neon, të votuese pani dhe të LDK-s nuk qenë kanë me vetëvendosin. Jo, kemi drejt me marr, a di kush ka drejt me marr? Partitë politike kur vendosin me bë koalicion pas zgjedhor e marrin përsipër me orientu votën. Po. E marrin përsipër e ka pagu çmimin e orientimit të votës pro PDK-s në 2014-ën. Kësaj radhe mundet me orientu votën ka vetvendosja. Po, sigurisht që mundet. Elektorati është vendim sovran. Është vendim sovran i LDK-s që ta vendosë nëse do të shkoj ande apo kënde. LDK-ja mund të vendosë edhe ndryshe. Thot fare s'më intereson. As me ande, as me këni. Çka kemi në situatë të tillë? Prap kjo është problem për panin, pra për ta bërë realitet ato për vetëvendosin. Burim edhe Donik, a duhen 61 vota për të zgjedhur kryetarin e kuvendit? Po. Atëherë edhe këtu kanë një blokot, nëse veç ky koalicioni mund ta bllokojnë partitë politike se bllokojnë vetë se zgjidhen edhe në kryetar, është në pak, marrëveshje pak. Ne morëm shembull kështu kushtimisht simbolik që i bie që Albinit votoi për Kadriun. Për shkak të taktikës. Nuk është të gjithë, por taktikisht mund të bëhen gjatë një vota. Dhe a i bie që vetëvendosja në këtë rast me LDK-n votojnë për krejun e klanit pronto? Të dytë ka 10 deputet votojnë për me që procesin për para. A duhet? Jo, duhet se ka përcaktuar kushtetuta. Është procedurë, kushtetuta. Janë edhe 10 deputet. Nuk i takon mos m'ia votu, i takon m'ia votu. Ndërka qeverin i takon mos m'ia votu, sepse ky është vendim politik. I pari është edhe procedural, kozja procedural, po ty mund mos më të pëlqyj hiç, po proceduralisht ja ka dhënë kushtetuta atë pozitë. Nuk është çështje marrëveshjeve. Qeveria është vendim politik. Kryetari i kuvendit nuk është çështje e marrëveshjeve politike. Tashmë është procedurë kushtetuese. Nuk fola për marrëveshje, po për simbolikën fola. A mund ta shihni situatën e tillë? Po, janë 10 deputet minoriteteve,
dhe më këta gjitha minoriteteve që përbëjnë. Po prapi duhet. Edhe dhe deputet që mund t'jenë... Simbolikën e fula, pe qartësoj vetën, apo? Për me te kalu situatën edhe për me procedu pastaj zgjedhjen e qeverisë, nuk do me thonë se përbëjnë ndaj simbolik, nuk është ndaj veprim i dëmshëm, madje është veprim i mirë për me procedu dhe mos me vënu proceset. Aktit, jo për procedur. Kjo është PDK-ja, s'kem qa me i bërë. Të kish pos në kryetarë ma të mirë dhe ma mirë, po, s'ki qa i bënë. Në rrethonat se jemi krejt në fund, në rrethonat kur nëse është ky diskrecion, sepse mu po vazhdojmë me marrë mesazhe që presidenti nuk mund ta nominoj kandidatin e ri për kryeministër pa miratimin e partisë ose koalicionit fitues, por në rrethonat do t'i kemi nesër, po besoj nesër do t'jenë njerëz që kanë shkruar vendimin e gjykatës kushtetuese. Do t'i kemi njerëz që kanë shkruar kushtetutën për drejtës kushtetuese që do ta bëjmë bashkërisht këtë interpretim për. Në rrethonën kur presidenti nuk do ta nominoj kandidatin për kryeministër, në këtë rast nga lëvizja vetëvendosja dhe nga LDK-ja, që u tha disa herë këtë studio që mund bëjnë një koalicion pas zgjedhor. Çka do ndodhte dhe a do të kishim mbi bazën e këtij rezultati që kemi po, që ka qenë dëshpërues për LDK-n dhe shumë dëshpërues për PDK-n dhe AK-n dhe nismen, si do të ishte skena politike ose gara e re politike në zgjedhjet e tjera të jashtëzakonshme? Kjo do të ishte favor, do të shkonte favor shumë vetëvendosjes dhe përfundimisht në një provokim eventual për zgjedhjet e jashtëzakonshme, vetëvendosja potencialisht 4 ose 5 deputet do të nxjerrë AK-ja në kuvendin e ri. Më thonë janë mjaftueshëm deputet sa Bexhet Paculli tjetë determinante për qeverinë e ardhshme. Rreth 5% që do të thotë janë rreth 37.000 vota. Për pak vota nuk ka hyrë. Për 3.000 vota se ka kalu prapë. Për 3.000 vota se ka kalu prapë. Më thonë është njëjti nivel. Afërsisht. Po Bajrash? Jo, unë po mendoj se nëse presidenti e sjell situatën deri te provokimi i zgjedhjeve të jashtëzakonshme, kjo i konvenon edhe më shumë lëvizjes vetëvendosje. Në ndërkohë që nuk i konvenon fare pak as Partisë Demokratike dhe as Lidhjes Demokratike, Partia Demokratike do të merrte pastaj fajin ose krye fajin e provokimit ose të mosndërtimit të institucioneve. Lidhja Demokratike do të shterte mundësinë e krijimit të një koalicioni parazgjedhor, madje edhe me aleancë, me AK-n dhe Alternativën, ndërkaq vetëvendosja do të shtrinte mundësinë ose do të jepte oferta edhe për koalicione parazgjedhore, eventualisht me AK-n dhe Alternativën, që do të nxjerrte përfundimisht partinë e parë dhe që do të shuheshin të gjitha mundësitë e interpretimet ndryshme pos mandatimit. A ti s'po shen një shpërndarje të votës pak më ndryshe në rrethonat kur partitë do të garanin vetme? Jo, po shoh shkapërderdhje së rëniet të votave të PDK dhe LDK dhe po shoh një mobilizim edhe më të madh të votave, sepse është të vetëvendosje, sepse po flasim për një inercion të fuqisë së votës së re që ka hyrë këtë vit në votime e që potencialisht mendohet se kanë votuar me të madhe vetëvendosjen. Unë besoj që nëse presidenti do të çonte vendin në zgjedhjet të parakoshme prap ose në zgjedhjet të reja të jashtëzakonshme për shkak të paaftësisë ose mos lejimit të bërjes së qeverisë nga një parti e dytë ose grupacioni i dytë, kjo do ta theksonte edhe më shumë ndjenjen anti-PDK, sepse njerëzit do ta shihnin si tendencë të presidentit për ta marrë me çdo kusht PDK në pushtet, dhe unë jam i bindur që nëse LDK-ja për pak nuk u fut në listën e vetëvendosjes, kësaj radhe do të shkonin në një koalicion të përbashkët parazgjedhor, edhe që do të ishte padyshim koalicion fitues, ndoshta me një për herë të parë me një fitues të zgjedhjeve me shumicë absolute. Burem, në rrethonat kur se më provokoi ky mesazh që mora tash, në rrethonat kur Bexhet Paculli, se kujtojmë që Bexhet Paculli me Partinë Demokratike të Kosovës kanë bajtur në qeveri në komplet mandatin deri në fund me 58 deputet. Që pastaj u përjashtua pikërisht pas bashkëqeverisjes me Partinë Demokratike. Dhe pranoi Paculli dje që jemi lënduar nga. Jo dje, po disa herë dhe të gjithë e kanë thënë edhe se të gjithë. Jo, po e thash në funksion. Një kollap ato sepse që e thash në funksion të asaj. Ta që kanë një pishka llapet kësaj radhe do të shkojnë te shtëpia përfundimisht. Nuk e dim atë vendos Sevrani në fund. Po peshum Sevrani ka vendosur fuqishëm kësaj radhe. Si dihet një herë ka vendosur. Jo,
po e shtreja pyetje në funksion të asaj që thatë më herët sa i takon votës shqiptare në kuvend, ta guxojmë që ne të varemi nga vota e listës serbe gjatë kësaj legjislature, edhe atëherë ka qenë pushtet komunitetet, kanë qenë këto 20 vota natyrisht nuk ka qenë pjesë e listës serbe. Jo lista serbska. Ashtu është. Por jo lista serbe. Në rrethonat kur e serbët. Jo me vendim jo me këtë 10%, po i ka vetë votat e vetëm. Thonë 9 deputet në listë serbe, ka një do të jetë. Po, tash kemi vende të garantuara, që do të thotë nëse i merr 9, edhe i 10 i takon. Ideja është që mos me të lënë në 10. Kjo është vendi garantuar. Po nuk del për të 10-shit. Jo, del për të 10-shit. Do të 5 minuta e mbylli pyetjen. Edhe 5 minuta e mbylli pyetjen. Në rrethonat kur Paculli do të marrë 4 ose 5 deputet. Që për mendimin tim do të ishte një qelës ideal për zgjidhjen e këtij ngërshi. Në rrethonat kur kërkesa e tij kryesore do të ishte që të bëj kryeministri i Republikës Kosovës, si do të vepronte pani në këtë rast? A ka llogarira Mosh Haradinaj që të ruaj pushtetin në nivelin qendror për të bëhet jo edhe pushtetin e tij, edhe tokës. Kryeministria apo e humbi atë. A ka llogari ose Ramosh Haradinaj në këtë rast delegoi pozicionin e kryeministrit tek një partner edhe më i vogël se ai. Pa mundur. Po më lëmë ta përfundoj pyetjen. Po. Ne mund të krijojmë matematika ndryshme për koalicionin e parë. Po kjo është reale Bajrosh. Po jo, është reale sigurisht, por aleanca ka sepse kadrive Seli për të ruajtur ose për të shkuar me kartën e sigurt të fitores në zgjedhje. Va pozicionin e kryeministrit, një partneri shumë të vogël se ai. Që pranoi aleanca e cila thashë ka vjet fuqi. Pse mund të mos ta pranoj aleanca kërkesën ose një kriter tillë nga OKE? Po cilat janë atëherë parimet e aleancës? Pse u fut në pan? U fut për të marrë postin e kryeministrit. Po megjithatë dhe tash pas rezultatit. Po mundet Bajrosh me po. Përndryshe nuk do të po po mundet. Po besoj PDK-ja Ramushit. Tash ta mi besu krejt buxhetit, kjo është e pamundur. Po buxhetin e ka zotit Paculli. Vetëm e besoj që vetëm në këtë konstelacion do të qëndronte në pushtet PDK OKE dhe Nisma. Përndryshe pa LDK, po. Po do qëndronte edhe atë luhatshëm. Për hatër Kosovës, si që kanë zakon të thonë, po nuk besoj që dikush për hatër Kosovës kësaj radhe ko me bo kompromiset. Sërish, do Niko është në avantazh, do të të veta. Do të shohim jemi në fund të mbyllur. Shumë rëndësishme do të shohim e zotit Ramosh Haradinaj pse po e bën të këtë. Po mund të kalojmë me folën tonë erson ajo. Se po e dorë për postë të ministrit. Do Niku po kuptoj pse u zgjubë ty nuk po të kuptoj. Jo, po du me kuptu, po du me ditë arsyetimin e zotit Haradinaj, i cili po pritet le të merr ofertën njerëz s'ka marrë një ofertë. Se hoqi dorë. Kush tha që ndodhi ajo? Kush tha që ndodhi? Jo, pyetja ishte unë shtrova çka nëse. O do të thonë pyetja ime është po prandaj nëse zoti Paculli në rrethonat kur kërkon postin e kryeministrit. Po, është shumë e rëndësishme ta dim cili do të jetë arsyetimi i zotit Haradinaj për t'i adhëruar tash postin dikujt tjetër. A do të jetë përsëri sakrifica e tij për vendin? Ne çka i do thon? Sikur më thon, çka nëse pone nuk arrin me bë qeverinë dhe LDK-ja e kërkon postin e kryeministrit ndaj vetëvendosjes. Çka do të bënte Albin Kurti? A sjell Abdullah Huti ndryshimin? Po, që nëse e pranon projektin politik PDK-s fillimi i ri. Po edhe kjo do të jetë pjesë e bisedimeve se ne bëjmë studio televizive. Ai ka gati 30 deputet, e ky tjetri i ka 4-5 deputet. E para dhe e dyta, domethënë mund t'ja jep Abdullah Huti. Ai vetë vetëvendosja mund t'ja jep Abdullah Huti. Duke shkuar në koalicion me duke zhvendosur. Ai koalicioni do të kishte mjaftueshëm vota që të fillonte implementimin e projektit të fillimit të ri. Do thoshte në këtë rast PDK-ja, OKE-ja dhe Nisma. Ata do të nxjerrin një person i cili do të pranonte kushtet e fillimit të ri. Çka bën Albin Kurti? Kushtet e fillimit të ri do të bëj kryeminist. Njëjtë si sta nuk ndodh, po. Që Ramush Haradinaj. Jo, nuk po them po nuk ndodh. Kjo është Ramushi pranoi me udhëheq fillimin e ri. O, është diskutim koti se nuk ndodh kështu. Po Ramushi me ishte nuk ndodh kështu fare. Po qenë po është bashkëmendimtar. O Donek, është diskutim koti kjo. Është diskutim koti. Me se na para shpeshis. Po mirë, në rrethonat kur PDK-ja kur vetëvendosja me ana tjetër. Mund duket më ana tjetër, veç dëgjoj më. Dem ta mbyll pyetjen. Çka nëse LDK-ja? Gjithmonë po insistoni që vendos kështu. Jo. Unë po them e mira e këtij vendi është PDK-ja me shku në opozit, mrekullia do t'ishte me shku në opozit edhe PDK dhe LDK.
Pajtoheni me faktin sepse ndëshkimin më të madh në këtë zgjedhje ka marrë PDK-ja dhe LDK-ja. Bajrosh. Dhe kur ndëshkon Sovrani, e kanë ndëshku në kuadër të një rrugtimi pak më gjatë. Këto zgjedhje ka fituar. A mund të flas? Legalisht, domethënë ne flasim kush ka fituar. Jo, jam fal. Koalicion para zgjedhor ka fituar PDK-ja, OK edhe nisma. Ti mundesh me thonë fitues reali këtyre zgjedhjeve të vendosur apo e parë politike me numrin më të madh të votave në Parlamentin e Kosovës sipas rregullit kushtetues Bajrosh, kush do ta nominoj kandidatin për kryeministër? Po smotet do Bajrosh ashtu. Pani. Smotet ashtu. Që do të ashtu si zgjedhjeve. Po nuk motet ashtu Bajrosh. Po herën e dytë është partia e dytë. Po për herën e dytë, çfarë po thoni vetë? Se s'po thoni herën e dytë që mund me pranu Shpend Ahmetin kryeministër, AK-ja, AKR-ja, Nisma edhe Albin Kurti mendon se po vetëm mos harroni diçka. Jo, ta bëjmë rrov, vi lutem. Është po veç ta bëjmë. Jo, se kjo Nëse Shpend është më ideale, më e mirë se sa ajo për pacollin e kryeministrit. Jemi duke folur Shpend Ahmeti. I vetëvendosjes. Me AK-n, AKR, Nismën. Po. Dëgjoni. Sikur vetëvendosja Ose Visari Meri, ose Glauko Njuve, ose Dina. Sikur vetëvendosja ta pranonte Shpend Ahmetin për kandidat për kryeministër, opozita do të bëhej bashk në mbledhjen me William Walker. Ky ka qenë propozimi i AK-nismës. Që dalin me kandidat konsensual Shpend Ahmetin. Dhe vetëvendosja nuk e ka pranuar. Kjo Çka ka ndryshuar? Ka ndryshuar se vetëvendosja e ka 27%. Po, Edhe koalicioni parazgjedhor pikërisht për këtë çështje s'është bërë. Me LDK konceptual, sepse prap po sidoqoftë, ata bëjnë pyetjen vice versa, në të kundërtën. Edhe elektorati tonik e ka votuar Albin Kurti për kandidat për kryeministër, jo Shpend Ahmetin. Por e ruan nominimin e etnitës parti. Komenton ka shumë. Por tre pyetje s'po vjen investuar pyetje. Po jo se nuk është vetë një. Shpend Ahmeti është kandidat për deputet dhe është kryetar i parë i vetëvendosjes që ka fituar Prishtinë. Japin modelin në stop qysh me nejt vetëvendosja në kryeministri. Çka nëse LDK-ja dhe vetëvendosja në asnjë variant nuk bëjnë me punën dhe sipas interpretimeve që i dhat mandati ka lënë tek i dyti. Dhe LDK-ja në këtë rast se shfrytëzon situatën në mënyrë të mrekullueshme dhe i thot vetëvendosjes. Po, e qesim PDK në opozit nëse na udhëheqim qeverinë. Çka do të bënte Albin Kurti dhe vetëvendosja? Pra, do më ndryshimin po e bën LDK-ja në këtë rast. Prit. Jo, Po pse nuk ishte një pyetje? 30. Jo, se kemi dy parti. Ja, lutem. Ndryshimin e PDK-s, se s'mundet LDK-ja me pru ndryshimin e vetëvendosjes. Do thot LDK-ja çen ka opsion ndryshimi. Jo, sepse janë 30 Këta vota. kanë thonë se përjashtoj ndryshimin e koalicionit. Jo, lutem, janë 30 vota. Janë 30, ja janë 30 dhe 30 që bëjnë 60. Jo, fal. Vetëvendosja dhe LDK-ja se kanë përjashtuar mundësinë e koalicionit me njëra tjetrën. Se kanë përjashtuar vetë. Po do presim as zgjedhjeve. Jo, para zgjedhjeve nuk dashtën. Pikërisht për shkak të LDK-ja më fut listë vetëvendosjes. Jo, Se ata shkon 5 në 12 shkun. 5 në 12 shkun vetëvendosja amon zaman. Po pse se pranoj? Po hajdeni te na. Po pse atëherë nuk e pranoj kushtin? Nisë vetëvendosja. Një parti tjetër. E pranon për me qu PDK në akën dhe nisën në opozit. Dhe ndryshimin me bë me Abdullah Hudin. Jo me mund të jetë një emër Ose bashku për në udhëheqje Le të themi se qëllimi final realizohet. Jo, po që ishte pyetje me shtet. Jo, qëllimi final ju pretendoni që Rabash Ardina me bën ndryshim. Shprehni ju dëshirat juve na pikojnë. Apo cili është tash politikisht, cili është më fuqishëm? Abdullah Hoti me 30 vota. Vetëvendosja mund të thon po, Vjosa Osmani kryeministre. Po. Po thot çike kryeministre. Që Vjosa ku është logjika e këtij 27% të vetëvendosjes dënik që votoi Kurtin për kryeministër? Mbetet. Po hen qeveri për merr qeverinë, për bën mazhorancë. Domethënë u bën në një moment pragmatizmi politik, domethënë i thyen edhe parimin. Vetëvendosja ka pranuar edhe Vlonin, edhe në kodër Vlonit ka pranuar ministri, ka pranuar me udhëheq dialogun, por kjo parti kommemorë më pushtet, kommemorë ministrisë së është ndaluar. Po normal ka tregu gatishmëri. Është obliguar Kurtin Madje në to zgjedhje ka tregu gatishmëri se unë besoj atë shumë është lënduar LDK-ja, saqë LDK-ja
kom ja pranu kandidatin për komisën e vetëvendosjes. Po kjo i bie shkrihet në vetëvendosje. Që i bie të qenë PDK-n në opozitë. Dhe shkrihet në vetëvendosje. Po, bilet elektorati... Dhe shkrihet në vetëvendosje. Jo, sigurisht që po vetëvendosje nëse arandoshme me 5 deputet, po shkrihet të qëllimi i ri, mendoj se 30 deputet LDK-s, derisa të përfundoj mandati, s'paku gjysa mbesin pa u shkrim. Nuk e di çka do të mbetet aleancës për gjatë mandatit, për 5 deputet, çka do të mbetet pastaj si parti politike. Që Vera, po thot mentori. Mirë, ne edhe ashtu jemi vonë dhe mund të bëjmë po realisht arsyetimi më i madh është që vetëvendosje dhe LDK në çdo rrethon, çdo matematik kombinim të mundshëm, se sa një kombinim në mes pacollit me 5 deputet me mos e më hao këtë mundësi. Le hapur si mundësi që pacolli edhe mund të... Ne po flasim se... Shumicë parlamentare do të ndërtohet. Në rrethonat, Bajrosh, veç një çështje, në rrethonat apo thënë ju që në rrethonat kur do të ishte normale që zoti Kurti dhe vetëvendosja ta delegonte përgjegjësinë e tij si kryeministri i qeverisë. Nuk e dim delegon, nuk e dim. Po flasim për hipoteza për dënek, nashta se delegon edhe zoti Haradinaj tek zoti Pacolli. Ma mirë me shkuzim. Këtë rast vetëvendosja për shkak të kryeministit të çon vendin në zgjedhje. Me mbyll, nëse po sepse edhe pani e çon vendin. Po edhe pani e çon vendin zgjedhje të jashtëzakonshme për shkak se e po. Mos e mundoni që konfliktualitetin që do të ekzistojë te pani me bord ka vetëvendosja. Unë besoj kur do t'i vijë rrolla vetëvendosje, duke diskutuar skenare. Edhe pani është gjendje me çu vendin zgjedhje të jashtëzakonshme se e postin e kryeministit sipas jush, sepse nuk po për presidentin. Jo, unë e thash kështu. Po, në rrethonat kur jemi te skenari të fundi edhe po e mbyllim. Nisma duhet bashkëpunë vetëvendosje. Është shumë Deligu ka marrë thamër, po duhet të bashku. Se pastaj nuk dihet kush e ka legitimitetin e panit. Është Nuk e dim kush e pani. Bajrosh, kur jemi tek parimi, rezultate mirë, kur jemi tek parimi, nëse është parimore në kuadër të fushveprimit politik të koalicionit pas zgjedhor, që zoti Kurti delegoi pozitën e kryeministrit te dikush nga vetëvendosja ose tek dikush nga Lidhja Demokratike e Kosovës, pse këtë gjë mos e bën zoti Haradinaj në raport me zoti Pacolli? Jo, nuk bën sepse zoti Haradinaj, ja që të them. Ne po flasim për fuqinë politike të secilës parti politike. Zoti Haradinaj dhe zoti Pacolli nuk përbëjnë fuqinë politike të Lidhjes Demokratike as 30%. Prandaj ndryshe është marrëveshja ose vendimi që do të merr vetëvendosja dhe LDK që përbëjnë 60 deputet, shumicën absolute dhe delegimi i pozitës qoftë vetëvendosjes, vetëm një minutë bërim. Delegimi i pozitës qoftë vetëvendosja të LDK-s ose të LDK-s të vetëvendosja është shumë më i arsyeshëm dhe më i mundshëm se sa delegimi i pozitës së kryeministit të AK-s, të panit, tash të çush me quajt Pacollin, si nismëri. Ja, lutem, është diçka, ju po flisni për diçka e pamundshme hipotetike. As hipotetikisht e s'ka shans. Pyetje djallëzore që ndërkaq te koalicionet LDK dhe vetëvendosje i gjërat janë shumë të qarta. E para përbën shumicën politike të shqiptarëve, vullnetin e shumicës politike të shqiptarëve, dhe e dyta, mundësia e përplasjet kanë qenë shumë më të vogla dhe më të vogla se sa në relacion me panin. Faleminderit shumë, po. Gjatë fushatës? Edhe gjatë fushatës. Nuk Sepse kemi para pas fushatës ka qenë Nuk kemi pas përplasje. Jo, kemi pas deklarata edhe në kuvend se deklarata të deputetëve të vetëvendosjes se me LDK-n mund të bëjmë. Madje ka pas edhe përpjekje për një koalicion parazgjedhor, por që në fund mbeten parimet. Një paremësi, apo? Urna? Dhe ajo tregon një paremësinë sepse Po në fund e ruajtën parimet. një ditë para deklaratës së tillë thonë në lëvizje anarkiste. Dhe Por që të në fund nesërmen i thëshën hajt po mirë dhe që në fond i ruajtën parimet. Po e mbyllim se kështu deri në mëngjes nuk e shterojmë dot debatin. Faleminderit Bajrosh, do shihemi nesër. Faleminderit që ishit në këtë tribunë zgjedhore sonte. Të nderuar shikues, ne do shihemi prapë nesër në 20:45, siç ju paralajmëruam, do të provojmë të kemi në studio hartuesit e Kushtetutës së Republikës Kosovës për të interpretuar pikën tek mandatimi i kryeministrit të ardhshëm të Republikës. Natyrisht do të kemi edhe profesor të drejtës kushtetuese, njohës të kësaj fushë. Shihet që do të ketë një problem
në evaluime si për saj ta kanë një krizë të re, u tha gjatë këtij bashkëbisedimi, në mandatimin e qeverisë së re, natyrisht asnjëra prej partive politike, në këtë rast koalicioni fitues nuk ka numra, domethënë i duhen minimalisht edhe 2 deputet, edhe 2 vota në Kuvendin e Kosovës për të arritur numrin e nevojshëm për të krijuar qeverinë e re. Do të shkojmë se çka do ndodhë ditë në vijim, natyrisht do të takohemi prapë nesër në 20:45 për të biseduar për këto problematika. Faleminderit që ishit sonte me ne, miru pofshim.